Sërish së bashku të dashur miq, jemi këtu drejt për drejt në A2CNN në Dita Jonë. Është një tjetër takim që nuk duhet humbur këtu me kolegët tanë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga. Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, drejt për drejt nga ABA Center në kryeqytet. Ne vim në shtëpitë tuaja edhe këtë 18 qershor, më falni, është 19 qershor. 19 sepse jemi ecën koha. Shumë shpejt dhe ja disa prej titujve të gjërave që do të kemi sot në emision. Rikthejmë përplasjet në Shkodër për çështjen e zhvendosjes së KZAZ-s numër 3 nga ambientet ku ishte caktuar nga KQZ brenda shkollës Shenaz dhe Juka. Punonjës të policisë së bashkiake të Shkodrës, të mbështetur nga simpatizantë të Partisë Demokratike dhe ish deputeti Baris Pajia, janë përplasur me efektivet e policisë që ruanin derën e KZAZ-s numër 3 dhe me forcë kanë hyrë në ambientet e brendshme. Më pas ata i kanë vendosur zjarrin materialeve zgjedhore brenda KZAZ-s. Sipas dëshmive në vëngjarje nga përplasjet ka edhe persona të lënduar. Ne do të lidhemi direkt nga Shkodra pas pak me gazetarin Mjel Kasapi për të mësuar se si ka kaluar kjo natë e tensionuar. Ndërkohë që majoranca shprehet e palëkundur në qëndrimin e saj për zgjedhjet e 30 qershorit, disa prej bashkive që drejtohen nga opozita, siç sapo e pam, kanë nisur veprimet që do të bënin të pamundur organizimin e zgjedhjeve në këto qytete. Sherrët e politikës kanë gjetur mënyrën se si të ndikojnë në jetën dhe aktivitetin normal të qytetarëve, të cilët e gjejnë veten midis dy zjarreve. Për të folur më shumë mbi këtë situatë dhe mënyrën si mund garantohet paqja sociale në vend, ne kemi ftuar sot në studio zëvendësministrin e drejtësisë zotin Toni Gogu. Si çdo mërkurë edhe sot do të jemi në studio bashkë me profesorin Edmond Tupja në rubrikën 5 fjalë. Me profesor Tupën, si çdo mërkurë do të sjellim tek ju disa fjalë dhe shprehje shqipe që rrezikojmë të humbasim për shkak të zmendësimit të tyre nga fjalët e huaja. Profesor Tupja do të jetë me ne në orën 8 për të vjuar ciklin tonë me 5 fjalë të tjera shqipe që duhen ruajtur me kujdes. Opozita ka paralajmëruar një tjetër protestë për këtë fundjavë, ndërkohë që kryetari i saj është thirrur pa ndehur në prokurori. Në anën tjetër, socialistët vijojnë një fushat vetmitare, ndërkohë që Bild publikon përgjime që hedhin dritë mbi prapaskenat e zgjedhjeve, ndërsa presidenti Meta përmend ushtrinë dhe grushtin e shtetit. Dita Jonë është një zë i plot nga një mendje e ftohtë që do të na ndihmojë sot të kuptojmë më mirë sa po ndodh në skenën e politikës shqiptare. E pra, siç e pat, është një program i mbushur me shumë tema që janë të fokusuar natyrisht tek politika, por jo vetëm. Dhe pyetja që ne kemi hedhur në Facebook në fakt qëndron te kjo pak a shumë te kjo sferë, sepse duam të dimë opinionin tuaj se çfarë mësua të re nga përgjimet e publikuara nga Bild. Patëm një hon shumë të madhe dje e pam edhe në rrjetet sociale me rejonin, pra dukeshë që po zjen situata dhe mund të themi që edhe publiku gjithsecili do të japi një mendim dhe një opinion në lidhje me këtë. Patjetër mund ta bëjnë atë duke ardhur në Facebookun e A2CNN, madje nëse doni mund na tregoni se çfarë mësuat nga përgjimet e reja që dëgjuam nga Bild, por edhe se ç'mendoni për situatën politike siç po ndodh minutë pas minuti, orë pas ore në Shkodër, siç kemi marrë vesh të vdekur një shkollë ndër të tjera, gjë që është natyrisht nuk ka nevojë për koment edhe për çfarë kjo shkakton në opinionin publik, por ne duam ta dimë mendimin tuaj, ndaj e jani në faqen në Facebook të A2CNN dhe lëreni atje. Do e lexojmë gjatë programit. Mirë, shumë mirë, në fakt duam të dimë edhe se çfarë ka ndodhur tjetër, pra dhe çfarë ka interesante në fleshin e parë informativ, dhe si përherë për këtë lidhemi me Erion Dushin, kolegun tonë i cili është në studion e lajmeve. Themi mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes. Atëherë presim të na informosh. Faleminderit. Vendimi për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë është hyrë për në muajin tetor. Kjo është konfirmuar nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian. Eurokomisioneri Johannes Hahn bëri të ditur se hapja e negociatave shikohet me skepticizëm nga Holanda, Danimarka, Franca dhe Gjermania. Duhet më shumë kohë për raportin e Komisionit Evropian, i cili jep vlerësim pozitiv për Shqipërinë dhe Maqedoninë Veriore. Holanda, Danimarka, Franca dhe Gjermania kanë kërkuar që çështja e zgjerimit të lidhet me zhvillimet në secilin vend dhe kanë kërkuar më shumë përpjekje nga ana e tyre. Presidenti Meta ka shprehur shqetësimin për atë që e quan rrezik i rivendosjes së regjimit të vizave për Shqipërinë. Përmes një deklarate, kreu i shtetit thekson se pas depozitimit të kërkesës së Holandës për pezullimin e vizave drejtuar Komisionit Evropian, njoftimi i komisionerit për punët e brendshme Dimitris Avramopoulos që paralajmëronte ndërmarrjen e masave ndaj Shqipërisë krahas Venezuelës dhe Kolumbisë është një këmban alarmi për të gjithë. Presidenti i bën thirrje të gjitha institucioneve përgjegjëse të ndjekin me prioritet absolut këtë çështje, duke nënvizuar se të gjithë i mbajnë mend radhët e gjata përpara dyerve të ambasadave. Përgjimet e Bild tregojnë se qeveria e Edi Ramës ka vepruar si një grup kriminal, thot Partia Demokratike. Gazmend Bardhi tha se zyrtarët e përfshirë në vjedhje votash nga Partia Socialiste duhet të shkojnë para drejtësisë. Damian Gjiknuri, Vangjush Dako, Pierin Ndreo,
Ulsi Manja, Sajmir Tahiri, Tauland Balla, Arben Keshi, Drini Gjeçi, Artan Gaçi, Salis Kura, Bekim Krashi dhe çdo person tjetër që i garantojnë Edi Ramës funksionimin e skemës tij kriminale për vjedhjen e zgjedhjeve janë sot e kësaj dite të pandëshkuar nga drejtësia. Gjykata për krime të rënda la në burg Hasan Kanaçin i arrestuar i fundit për supergrabitjen e rinasit. Punonjësi i aeroportit, i cili është një nga personat përgjegjës për ngarkimin e parave në avion, pretendon se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen e 9 prillit, por nga ana tjetër prokuroria ka dyshime të forta se 48 vjeçari ka njoftuar grupin e grabitësve për orarin e lëvizjes së automjeteve që transportonin miliona euro në pistën e rinasit. 1 në 4 familje shqiptare përfitojnë të ardhura nga emigrantët, para që janë burimi vetëm i jetesës për pjesën ndërmuese të tyre. Janë gjithsej 220.000 familje që jetojnë me këto të ardhura. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë zbulojnë se vlera e remitancave është rritur gjatë viteve të fundit, duke kulmuar në 1.3 miliard euro në fund të 2018-s. Pjesa më e madhe e parave nga emigrantët dërgohen nga Italia dhe Greqia, përkatësisht 35 dhe 32%, ndërsa në rritje janë edhe shumat që transferohen nga Shtetet e Bashkuara, Britania e Madhe dhe Gjermania. Revista prestigjioze Forbes ka përzgjedhur për të tretin vit radhazi Portugalinë si destinacionin turistik për vitin 2019, nisur nga kryeqyteti i saj Lisbona. Çmimet, resortet apo ushqimi sipas Forbes e kthen Portugalinë në vendin që ofron gjithçka që kërkon një pushues. Pas asaj, ndër 5 destinacionet e preferuara të këtij viti renditen Shën Peterburgu, Madridi, Batumi në Gjeorgji dhe Londra. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Faleminderit. E bukur kjo që Portugalia... Duke shkruar të Lisbona ndërkohë. Qose e kurioze, Lisbona, ja vlekër ka sa duket. Shumë mirë. Do të shikojmë tani zotrin se ç'bëhet nga qielli, do të shikojmë se ç'ka moti për ne sot. Është shumë interesante se njerëzit ankohen kur ka shumë shi, ankohen kur shumë ftohtë, ankohen kur shumë vap, ankohen kur ka shumë diell, njerëzit ankohen vazhdimisht. Është pak si politika modi, nuk e di ta por ja. Nëse mund shprehemi kështu, po gjithmonë ka kërkesa ndaj jush dhe asnjëherë kënaqësi me motin për atë që është. E vërtetë. Ta dysjene në fakt gjatë stinës së verës, edhe kur ka mota ekstrem, por gjatë stinës së verës, meteorologët kotohen shumë lart në bursë. Kemi parë në këto vite në këtë profesion që gjatë stinës së verës kërkesa për informacionin e motit është jashtëzakonisht shumë e lartë krahasuar me pjesën tjetër të vitit. Si shpjegohet kjo? Se në pjesën tjetër të vitit natyrisht mot të keq, rreshje. Ka gjasa që gjatë verës njerëzit duan të bëjnë më shumë pushime dhe qef. Mi planifikojnë më shumë ditën edhe duan të kenë më shumë informacion. Duan me se s'bën që motin ta kenë në favorin e tyre. Ndërkohë që gjatë dimrit kur ato janë në punës në aktivitet tjetër, po tjetë si të jetë, të bjerë nga qielli. Mirë, sot Anja? Ndërsa dita e sotit në fakt nuk është se ka ndonjë ndryshim shumë të madh tabloja e motit sot krahasuar me 2 ditët e para të javës, përveç faktit që kemi një shtrirje të zonës së rreshje dhe më në thellësi të zonës së ulët, pra nga zona malore drejt zonës së ulët, prekin qytete të tilla dhe kryesisht periferi të qyteteve të Lezhës, Tiranës, Elbasanit, Beratit, por edhe Tepelen dhe Gjirokastra priti që të kenë rrebeshe, po themi 30 minuta deri në 40 apo 50 minuta, rrebeshe që marrin sasi të konsiderueshme të shirave në një kohë kaq të shkurtër. Për sa i përket temperaturave, kemi një tjetër rënje, por të lehtë dhe gjatë ditës së sotme, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në rang territorit të luhaten nga 10 deri në 28 gradë Celsius, kjo në zonat malore, pra konkretisht po i referohemi Kukësit dhe Korçës, ndërsa në zonat e ulët ato bregdetare, temperaturat do të luhaten nga 15 deri në 18 gradë Celsius sot gjatë orëve të mëngjesit, dhe jo më shumë se 33 gradë në orët e mesditës, presim maksimumin në zonën Fier-Vlorë edhe poshtë Gjirokastër. Megjithëse Gjirokastra do të ketë shi, por shija do të jenë pas orës 2 të mesditës, duke qenë se maksimumi shënohet nga ora 1:30, presim edhe në Gjirokastër të paktën 32 gradë Celsius. Ky është informacioni për territorin shqiptar për ditën e sotme. Mirë, shumë mirë, informacioni i vlefshëm. Bukur, tani, çfarë do të bëjmë? Po për trafikun si thua, patjetër do të shkojmë trafikun në kryeqytet në këto momente, zotrin. Kemi thënë ditët që shkuan se ndihet një farë lehtësimi dhe kjo duhet të bëjë me po themi mbylljen e shkollave tani më që
sezoni ka mbaruar. Le ta shikojmë hartën e kryeqytetit edhe t'ju tregojmë se si duket ajo në këto momente. Ja, ku është? Mirë, mësuar në që në këto orë është pak sa më e qeta. Ja, siç mund të shikosh, ka të gjelbër gjithandej në qytet, pak për të thënë pra, por do të dallonin vetëm rrethotullimin e shqiponjës, të rinj që mban atë trafik të zakonshëm të kësaj ore. Tek rruga e Kavajës keni midis Unazës së re dhe kryqëzimit e 21 dhjetorit, do të hasnin pak vështirësi aty, janë disa semafor pra tek ish parku i autobusave, siç njihet. Shikojmë vishnje në këto momente tek rruga e Dibrës, duke nisur pak nën Selvin e deri tek kryqëzimi i saj me rrugën e barikadave. Ajo është për momentin pritja më e gjatë në qytet tek rruga e Dibrës, e gjithashtu pritje ka tek semafori i Laprakës në rrugën Dritan Hoxha nëse jeni duke dalë nga Tirana. Kaq për këtë moment, është ende herët qarkullohet lirisht në Tiranë, ky është informacioni. Mirë, shumë mirë, ndërkohë ne vazhdojmë me këtë blok të parë të informacioneve tona, është sporti tani dhe duam të dimë çfarë ka interesante, për këtë na vjen ndihmë kolegu ynë Erald Kodeli, i cili ndodhet tani. Ja, pasojmë topin Eraldit. Edhe pse janë efektivisht jashtë Europës, me UEFA që i zvendçoi me laçin në shortin e hedhur në Union, te Skënderbeu vazhdojnë të shpresojnë, pavarësisht se janë vendosur përballë faktit të kryer. Në klubin Korçar vijojnë të cilësojnë të pavërteta qëndrimet se mbeten të dënuar për të mos marrë pjesë në arenën ndërkombëtare. Në njoftimin e publikuar, Skënderbeu thekson se vendimi final i gjykatës arbitrazhit sportiv në Lozan do të publikohet në datën 21 qershor dhe gjithçka tjetër është një aludim. Ndërkohë në pritje të vendimit për UEFA-n, Korçarët janë të përjashtuar. Tirana nuk ndalet në merkato duke zyrtarizuar edhe një tjetër goditje të madhe. Idris Batha, ish futbollisti i Flamurtarit dhe i Partizanit, është veshur bardhë blu dhe ka firmosur me kryeqytetasit për një vit me të drejtë rinovimi edhe për sezonin e radhës. 27 vjeçari, një ndër më të dalluarit në kategorinë superiore në sezonin që u mbyll, vjen si një përforcim i domosdoshëm për mesfushën e bardhë bluve. Idris Batha bëhet vlerja e tretë e Tiranës në arkun e pakorve pas argjentinasit Agustin Torrasa dhe brazilianit Elton Kale, edhe ata pjesë e Flamurtarit në sezonin që u mbyll. Kaq për këtë hapësirë të parë sportive, Blendi dhe Ulona, linja sërish për ju. Faleminderit, është Erald Kodeli zonë zotrin që na informon nga sporti. Shikojmë se ç'ka ndodhur? Po, shikojmë se çfarë ka ndodhur në datën 19 qershor. E fiksove që është 19 qershor. Po, e fiksova, prandaj do ta thosha saktë. Është çfarë ka ndodhur në shekuj e vitit zonë zotrin, një përmbledhje pra që ne quajmë kjo datë në histori, ndjekim kremi me mediat dhe titujt e tyre në këtë mëngjes. 1846 në New Jersey luhet ndeshja e parë e bejsbollit sipas rregullores moderne. 1885 Statuja e Lirisë mbërri në portin e New Yorkut. 1886 me nismën e shoqërisë së Stambollit u hap shkolla e parashqipe në Kosovë. 1912 zyrtarizohet në SBA dita e punës me 8 orë. 1932 lindi në Austri Otto Barić, futbollist dhe trajner kroat. 1988 u nda nga jeta në Tiranë Marie Logoreci, aktore e teatrit dhe e filmit. Paraqitja për herë të parë në film ishte tek Skënderbeu, më pas në filmin e parë shqiptar me metrazh të shkurtër Fëmijët e saj, e më pas në filmin e parë shqiptar Tana dhe Toka jon. Ajo ngriti në art karaktere të ndryshme të grave shqiptare duke u kthyer vetë në simbol të nënës shqiptare. 2008 Hashim Thaçi, në cilësinë e kryeministrit të Republikës së Kosovës, për herë të parë viziton Republikën e Shqipërisë. 2014 Filipi shpallet mbreti i Spanjës. Okej, sërish së bashku tani për të hedhur një vështrim në mediat online për të parë se çfarë ka interesante dhe çfarë raportohet në faqet e para të shtypit të ditës apo. Ne si po presim, është e para kjo? Po, është aty CNN në faqja e parë që ne klikojmë dhe shikojmë se çfarë kanë në faqen e saj kryesore dhe natyrisht ka të bëjë me shtyrjen e për në tetor të vendimit për hapjen e negociatave. Është ky lajmi kryesor, vendimi për negociatat në tetor, reagon Rama, Shqipëria po reziston.
Soreka, Këshilli i Bashkimit Evropian ju përmbajt angazhimit Shqipëria të vijojë me reformat. Pra, kjo është ka të bëjë me këtë temë, e cila ishte mjaft e rëndësishme dhe ishte lajmi i ditës së djeshme. Por ndërkohë ne mund vazhdojmë më tej, i ftuar përballë Endri Gjafos, gazetari Rakipi, ndër të tjera ka thënë dallimi mes Edi Ramës dhe Sali Berishës, pra është opinioni që ai ka dhënë në program, por ndër të tjera është shprehur Rusia për të larguar vëmendjen nga problemet, apo Shqipëria nuk e meriton çelin e negociatave. Këto janë çfarë i ka deklaruar mbrëm këtu në A2 CNN. Por ndërkohë vazhdojmë më tej, Lesha e përdigjen e KZ-s në Shkodër, dhunuesit do të ndëshkohen. Majoranca vijon hapat për shkarkimin e presidentit, sot Komisioni i Ligjeve. Konflikti për KZ në Tropoj, kryetari i Bashkisë, forcat speciale po ushtrojnë terror. Dhe do të tira mund të ngelemi sërish të kështuria negociatave, Bardhi, Rama, lajmin e keq që quan pozitiv, në tetor nuk do të jetë kryeministër. Dhe nga arena ndërkombëtare, probleme shëndetësore për Merkel dridhet në takimin zyrtar. Por i kthehemi sërish në vend, sërish pra përplasje në Shkodër, i vihet zjarri KZ-s numër 3. Do të përpiqemi të marrim një informacion pak më detajuar më vonë nga gazetari Julian Kasapi. Dhe nga politika sërish negociatat basha fajtor vetëm Rama. Kemi prekur fundin, zgjidhja e krizës kalon vetëm nga burgu. Është kjo pra dalja e tij e mbrëmshme në orën 21. Ndërkohë vendimi për negociatat në tetor reagon Rama, Shqipëria po reziston, pra është ky reagimi i kryeministrit pra në lidhje me shtyrjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Por këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen e parë, ndërkohë dhe pra të lexoni lajmet më të fundit, por edhe të rishikoni ato që keni humbur nga dita e dieshme, nga programet e nga edicionet tona të lajmeve. Dhe mos harroni aplikacionin, shkarkojeni a2cnn.com. Ecim. Mirë, shkojmë tek panorama tani sonë sotrin, janë titujt kryesor tek kjo gazetë. Autoritetet të mos shantazhojnë kryebashkiakët. Vërtana Ademi do zbatojmë dekretin e presidentit për zgjedhjet. Është kryebashkiakja e Shkodrës Vërtana Ademi, e cila deklaron se ajo do të zbatojë dekretin e presidentit për të anuluar zgjedhjet e 3 qershorit, ka qenë tek Eni Vasili pra në Open. Gjithashtu lexojmë do doja dialog me kryeministrin, mes kryeministrit dhe opozitës është Arben Ahmetaj, ish ministër i financave, i cili shpreh dëshirat e tij pra në këtë titull tek Panorama si një deputet i Partisë Socialiste dhe një figurë gjithashtu e qeverisë Rama 1. Putha dorën me të cilën goditi Ramën me çizme është Neritan Ceka, i cili thotë se kryeministrit aktual i shpëtova 230 milion lek nga ministria Bjonde. Janë histori pra. Pra i ka puthur dorën Monika Kryemadit. Me sa duket ka puthur dorën e çizmes, po, të Monika Kryemadit. Politikani Neritan Ceka pra e thotë se ja ka puthur dorën kryetares LSI-s. Mirë, Neritan Ceka ka një tjetër mallkim, me shpërlexojmë kësaj here për mësuesit. Lexoni se çfarë thotë dhe se nga merr shkas, Panorama ju fton pra në një tjetër udhtim që e quajnë edhe trip të rinjt. Nuk ka ndodhur kurrë në 3 dekada, Josefina Topalli reagon pas ngjarjeve të sotme në Shkodër. Demokratët thotë ajo nuk djegin shkolla, do të kemi të gjithë detajet e kësaj pak më vonë këtu në program, kur ajo duhet na sjell dhe mediat sociale. Ndërkohë, distancohem nga i palaço që ka bler votat, është Arben Ahmetaj. Rama foli me një koordinator të fushatës, pra i cili dhe të tjera është distancuar dhe nga një palaço gjatë mbrëmjes së djeshme. Zgjidhja e vetme është ndëshkimi, Basha, kthimi në normalitet, kalon nga dhomat e burgut, është zoti Basha pra që deklaron se vetëm burgu i kthen normalitetin Shqipërisë. Ndërkohë, lexojmë video se kisha menduar kurrë që Partia Socialiste do të prodhonte lider diletant dhe narcizist. Është Adi Krasta, i cili shpërthen përpara Bashkim Finos, jo literalisht, zonja Zotrin, Adi Krasta nuk ka shpërthyer, thjesht është shprehur, është çfarë mediat bëjnë, e kemi këtë. Po, natyrisht. Mirë, ecim më tej ndërkohë me tjetër media në këtë mëngjes dhe jemi me mapon dhe titullit kryesor të saj. Shtyrja e negociatave Basha, Bashkimi Evropian na mbylli dyert prej Edi Ramës. Mund lexojmë tutje sa kushton të blesh 4 vite pushtet në Shqipëri. Shkodër përplasje mes militantëve të Partisë Demokratike dhe policisë ka KZ-ja në flak. Negociatat, zëri Amerikës, Maqedonia e Veriut ka më shumë shanse se Shqipëria. Deklarata e Avramopoulos për vizat, Bashkimi Evropian nuk foli për Shqipërinë. Shtyrja e negociatave Bardhi në tetor, Rama s'do të jetë më kryeministër. Bashkimi Evropian nuk çeli negociatat me Shqipërinë, Rama sulmon opozitën. S'ka negociata me Shqipërinë në këtë verë, han vendimi në tetor.
Mund të lexojmë gjithashtu përgjimet e Bild, gazetari qeveria në Holland do ishte rrëzuar. Zjarri tek KZZ numër 3 pranë Shkodër, Bart Spahia, distancohem nga dhuna. Mund të lexoni gjithashtu nga Neritan Ceka, mos i marrshi rrogat. Neritan Ceka mallkon edhe mësuesit. Shtyrja negociatave Basha, Bashkimi Evropian ambylli dyert prej Edi Ramës, por ndërkohë mund të lexoni edhe prononcimet e zotit Berisha, zjarri në KZZ në Shkodrës, skenari i qeverisë, apo nuk do të shkoja kur në zgjedhje pa opozitën, janë këto deklaratat e ish kryeministrit. Por ndërkohë dhe Voltana Ademi në Top Channel është shprehur se së zhdjegur shkolla, por kartonët e vend votimeve. Dhe shtyrja negociatave kryemadhi e vetmja rrugë largimi i Ramës dhe Merkel, me sa duket siç e raportuam në pak më parë, dridhet në krah të Zelinskit, nuk përballon dot vapën, pra është ky shqetësimi për kancelaren Merkel. Pra këto dhe të tjera mund t'i gjeni në faqen e parë të Mapos këtë mëngjes. Ne ndërkohë ndrojmë faqe dhe klikojmë në tjetër media online. Okej, do të shkojmë në tjetër media tani shkoja për shqiptarja.com, zotrin tek kjo media online, lexojmë titullin kryesor, sulmohet KZZ-ja, militantët e Partisë Demokratike i vën flakën klasës në Shkodër, metropoli thyen xhamat e muzeut. Janë pra sulme ndaj KZZ-ve në Tropoj, në cilën policia ka shoqëruar 13 persona. Xhelal Mziu tenton të bllokojë zgjedhjen në Kamës. Është një tjetër titull që shqiptarja.com ofron këtë mëngjes. Nëse ulemi më poshtë, pastaj do të shikojmë disa prej titujve të renditur këtu. Paralajmërimi i Bashkimit Evropian për viza, delegacioni i IBE-s, ndryshe nga Meta, nuk u përmend Shqipëria, cilësojnë ata në delegacion. Berisha duart roket agresorët e Tropojës Leshaj. Asnjë dënues nuk do t'i shpëtojë ligjit. Është çfarë ministri i Brendshëm ka deklaruar. Gjithsesi kujtojmë se deri tani askush ndër organizatorët nuk është arrestuar, vetëm njerëzit fundor, po themi, që i kryejnë këto akte, ata merren në polici. Shtyhet për në tetor, çelja e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, disa vende duan më shumë kohë. Një tjetër titull tek shqiptare.com është ai që lexojmë tani, shtyhet vendimi për Shqipërinë, Rama. Le të rezistojmë deri në fund ofensivës së Baltës, është si e ka pritur kryeministri lajmin për këtë shtyrje. Shtyrja e vendimit për negociatat Basha, Rama përgjegjës kryesor, i bindur që do i vërë fajin opozitës. Ndërkohë, deklarata e fortë e Topallit, një demokrat i vërtet nuk djeg as mandate, as shkolla, pra është çfarë ish kryetarja e parlamentit, një eksponent ndër më kryesorët të Partisë Demokratike, ka shprehur në citimin e saj duke sulmuar në këtë mënyrë udhëheqësinë e tanishme të partisë. Ndërkohë, ne shkojmë në një tjetër media, kaq nga shqiptare.com. Po ecim më tej dhe jemi tani me Java Newsit të kryesorët të saj. Topalli ngre zërin kundër partisë së saj. Demokratët nuk djegin shkolla. Pra është ky statusi në Facebook i zonjës Topalli pikërisht dje mbas ngjarjeve në Shkodër. Video, bastionet e Partisë Demokratike i binden Metës, i vjet zjarri me benzinë KZZ-s në Shkodër, tensione në Tropoj. Përplasi për zgjedhjet në Shkodër, punonjësit e bashkisë tentojnë të djegin KZZ numër 3. Velia e fton kundërshtarët. Partia Socialiste është shtëpia juaj, që nuk i tradhton kurrë shqiptarët. Negociatat Rama, lajm pozitiv nga Evropa, Shqipëria po i reziston frontit të së keqes. Negociatat Gjermania kërkon më shumë kohë, dy vende mbeten skeptike. Shtetet Bashkuara të Amerikës paralajmëron për 21 qershorin, zonat që duhen shmangur gjatë protestës së deklaruar për atë opozitës. Ndërkohë vazhdojmë më tej dhe me opinione që janë në brendësitë e Java News nga Sokol Balla, para 30 qershorit është 20 qershori, apo nga Carlo Bolino, ne të gjithë po luajmë me zjarrin. Nga Benandoni, përgjimet si kanë përdosur kështu shqiptarët, apo dhe nga Merobaze, diferenca mes Arben Ristani dhe Lulzim Bashës para së njëjtës, dhe nga Rion Braçe nuk blien 1 milion vota. Këto dhe të tjera mund t'i gjeni në brendësi të Java News, pra janë lajmet dhe opinionet që mund t'i klikoni dhe t'i lexoni më tej. Ne vazhdojmë. Shkojmë tuti tani, shikojmë një tjetër media që zotrin, tek monitor.al do të lexojmë disa prej titujve dhe temave ekonomike. Sistemi bankar në Shqipëri, ndër më fitimprurësit në rajon është çfarë lexojmë në fillim të kjo gazetë. Ndërkohë, raporti i FMN-s, ndërmarrjet shtetërore në Shqipëri zën 10% të ekonomisë, është një studim pra i Fondit Ndërkombëtar Monetar Ndërkombëtar për rivlerësimin e rolit të pronës shtetërore në ekonominë e vendeve në zhvillim në Evropë. Okej. Tjetër titull tek Monitor është bonusi i bebeve. Qeveria shpërndau 6 milion euro për periudhën janar-maj. Është qeveria shqiptare që përmes buxhetit të shtetit ka shpërndarë 6 milion euro në formën e bonusit për bebet që kanë lindur pas datës 1 janar, pra kur ka patur edhe një shtim të sasisë që i jepet çifteve
për bebet e reja. Ndërkohë, burimet e rinovueshme të energjisë, përfitimet që vijnë nga net metering është një koncept pra që është prezantuar kur Shqipëria gjithmonë më shumë nxit burimet e rinovueshme të energjisë për përdorim. Ndërkohë, tjetër titull që do të lexojmë tek Monitor është Shqipëria fillon heqjen e tarifave të roaming me shtetasit kosovar për të nisur nga dita e djeshme, rreth 90% më pak do të jetë kostoja e përdorimit të celularëve në Kosovë nga ana jonë që shkojmë atje apo nga ana e qytetarëve të Kosovës kur ata vinë në Shqipëri 90% më pak do të jetë kostoja që ata hasin krahasuar me ato të deri tanishme. Mirë, eci më tej ndërkohë vazhdojmë jemi në Kosovë tani, jemi tek koa.net dhe shikojmë edhe lajmet kryesore që vinë prandej. AKR-ja mbetet veç me një deputet udhëheq 4 ministri, pra është ky lajmi kryesor që vjen në koa.net. Ndërkohë mund të lexojmë edhe të tjera lajme, rezultatet nga aksioni i sotëm i policisë së Kosovës me atë të Gjermanisë. Shoqëria civile e quan në retorike hipokrizi deklaratën e Veselit për çlirim nga korrupsioni. Zogjani, me këtë set në pushtet s'ka liberalizim vizash. LDK-ja po i pret vetëm 3 vota për ta rrëzuar qeverinë Haradinaj. Mund të lexoni gjithashtu 2 të arrestuar për transplantim të kundërligjshëm e trafikim të organeve. Suroi, kjo fazë e dialogut përjetoi një fund të natyrshëm dhe fundi që lexojmë nga koa.net të mëngjes, Tahiri e pranon se jo gjithnjë i lexon ligjet që i voton. Pra janë këto deklaratat që vinë në koa.net në këtë mëngjes. Ne ecim tani dhe shikojmë shtypin ndërkombëtar jemi tek CNN si çdo mëngjes. Okej, shohim shumë shpejt dhe faqen kryesore të CNN. Zotrinj është gara për të marrë kryeministrinë në Britaninë e Madhe, e cila ka hyrë në një fazë kritike. Në 2 ditët që vinë do të votohet brenda partisë për zgjedhur 2 kandidatë dhe njëri prej tyre, ai që si thua ka vjedhur shfaqjen, është Rory Stewart dhe jo Boris Johnson, i cili deri tani ka qenë në qendër vëmendjes. Rory Stewart po shihet gjithmonë më tepër si njëri ndër kandidatët që mund të jetë finalist bashkë me Boris Johnsonin, e ndoshta ta mund atë për të qenë kryeministri i ardhshëm i Britanisë së Madhe. Ai është një politikan centrist dhe shprehur disa herë se ka qenë në favor të marrëveshjeve që ka arritur zonja May. Ne qëmë pasaj nga ana tjetër se si Trump do takohet me presidentin kinez Xi në summitin e G20-s dhe kjo për të shmangur ndoshta luftën tregtare që ka nisur midis 2 vendet të tyre, ndërkohë që Kina është duke siguruar influencën e saj në Korenë e Veriut para summitit të G20-s, një tjetër titull që shikoni në qendër të faqes atje, dhe kanë filluar të ketë në fund një ditë tjetër për Boeing, i cili lajmëron se ka një kërkesë nga kompanitë ndryshme ajrore për blerjen e 200 avionëve të parë 737 Max, pra ju kujtojmë se si muaj më parë, ky avion pati disa probleme, pra disa rrëzime dhe ndaloi totalisht shitjet e veta për shkak se askush nuk donte ta binte më. Kjo mund të shkaktonte edhe fundin e kompanisë Boeing, por me sa duket nuk pas ka qenë e thënë. Boeing shikon pra një ditë të re përpara dhe ka marrë një letër që tregon se ka qëllim për bler avionët e saj. Gjithashtu tek CNN ju ftojmë, nëse keni dëshirë, shikoni e takoni burrin i cili e ka ecur murin e madh kinez në të gjithë gjatësinë e vet për vite me radhë, pra është e shoqëruar edhe me një video kjo, por tregon se Dong Yahui quhet ky dhe miqtë e tij kanë filluar që në vitin 1984, kur kanë ardhur për herë të parë atje, dhe qysh atëra është kujdesur për murin në të gjithë gjatësinë e vet, dhe kjo ka bërë që edhe ta ecë. Po njëra ndër tërheqjet më të mëdha që Kina ofron për turistët sot, muri i madh kinez, zonja Zotrinj, që shtrihet për mijëra kilometra në një hapësirë të pafundme, pra në 8850 kilometra në mos gaboj, pak në po lexoj diçka ndër rreshta. Absolutisht. Kështu që imagjinoni se çfarë për jashtëzakonshme e njerëzimit, duhet të thënë. Po ja ku janë këta në 84-ën kur kanë filluar mirëmbajtjen dhe ja ku është zotria sot, por për shkak të punës vet, pra në mirëmbajtjen e murit, ai ka qenë gjithkohës prezent atje. Shumë mirë, interesante janë lajme vërtet të bukura këto që sjell CNN dhe ja vlen që të klikosh edhe pastaj kur janë shoqëruar edhe me video, me pamje, me foto shumë interesante janë. Ja bën që ta hapin syt është. Por megjithatë edhe ne bëjmë tonën këtu në emisionin tonë, ju hapim syt, ju hapim atë këndvështrimin në këtë mëngjes dritaren, sepse jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë ka lajme dhe foto interesante. Dhe këtë bëjmë nëpërmjet fotove të një dite më parë dhe më pas do të jemi këtu në emision, do të vazhdojmë të flasim, të japim informacione, qoftë në rrjetet sociale, do të përpiqemi jemi duke pritur të lidhemi edhe me Shkodrën, atje me gazetarin tonë
Julian Kasapi për të shikuar dhe për të kuptuar se si është situata atje. Takojmë Julin, i cili do të jetë që ande për të na dhënë disa nga detajet edhe gjithçka që ka ndodhur dje, njerëzit janë të shqetësuar, kanë qenë duke folur shumë nga politikanë në Twitter, Facebook etj, kështu që gjitha këto i kemi për ju, vetëm pas pak diçka këto foto dhe rikthehemi në Dita Jonë. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e aty CNN, tani për të parë disa prej postimeve që janë hedhur në rrjetet sociale, ka pasur shumë për të folur e për të komentuar, natyrisht politikanët këtë bëjnë, ata e kanë jetën e vet të folurit, sidomos online tani. Eron Dushi shërben si një filtr këtu për të na sjellë disa prej atyre më të qelluarave apo më të rëndësishmeve. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Për herë të dytë. Do ju sjellim kemi dy tema që duam të trajtojmë gjatë ditës së sotme. E para është çështja e hapjes së negociatave, sikurse e di mirë gjatë ditës së dieshme, Johannes Hand doli para mediave dhe tha që vendimi për hapjen e negociatave apo jo me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut do të shtyhet për muajin tetor. Lajmi i mirë në gjithë këtë histori është fakti që ne nuk u ndam nga Maqedonia e Veriut, sikurse ishte një frikë që ekzistonte ndër palët për vetë faktin se nëse kjo do ndodhte, Shqipëria rrezikonte të mos merrte një përgjigje pozitive. Pra tani kemi ende një shans që në tetor ne të marrim përgjigjen pozitive, meqense të dyja vendet shkojnë bashkë dhe kjo është një kërkesë e kahershme jo vetëm e palës shqiptare, por edhe disa prej vendeve të tjera europiane që thonin që është mirë që këto dy vende të mos ndahen, po të shkojnë bashkë në rrugën europiane. Ju desh Këshillit Evropian çfarë? 3 ditë, 4 ditë që të dilte me një tekst që thoshte do e shtyjmë për në tetor? Praktikisht kështu do të thotë. Burokracia është çdo gjë ka kohën e vet. Çdo gjë ka kohën e vet. Edhe politikanët shqiptar tek këtu hedhin ndonjëherë atë spicën, le të themi, ku gjithmonë i kujtojnë Europës premtimet që jep dhe duhet i mbaj kur vjen puna te hapja e negociatave. Kryeministri ka reaguar më njëherë gjatë ditës së dieshme nga Londra, ku ishte për një aktivitet të vetin, automatikisht shkruan lajm shumë pozitiv nga Europa në rrugën e çeljes së negociatave, pavarësisht luftës pa limite të frontit politik të së keqes që po bën çmos të sakatoj vendin në sytë e Europës për të bllokuar negociatat me sharje, kërcënime molotove, përgjime baltosëse. Shqipëria po reziston. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian vijon ai kanë miratuar në Luksemburg kalimin të kryetarët e shteteve të rekomandimit për Shqipërinë e Maqedoninë e Veriut me synim muajin tetor. Le të rezistojmë deri në fund ofensivës së Baltës dhe gurve kundër Shqipërisë, të gjithë bashkë më 30 qershor. Sikurse e pam gjatë orëve të natës së dieshme, ka qenë krye opozitari Lulzim Basha, i cili doli në një konferencë për mediat kundër të tjera, tha që faji pse ky vendim u shtypur në muajin tetor është i gjithë i qeverisë tonë dhe i Edi Ramës, që me sa duket është arsyeja e vetëm si për Bashën
për mos hapjen e negociatave dhe ai është i bindur për një përgjigje negative për sa i takon kësaj. Dhe sikurse tha kryedemokrati, tani të gjithë ne presim që faji të bjerë mbi opozitën, por kjo gjë kishte ndodhur që në momentin që doli vendimi i tillë, ku sigurisht e shihni kryeministri e ka shkruar edhe në rrjetet sociale. Pati reagime në lidhje me ngjarjen, pati njëkohësisht edhe përgjigje për kryeministrin kur vjen puna këtu, e radhës ishte Monika Kryemadhi që shkroi se largimi i Ramës dhe çlirimi i sistemit nga diktatura e krimit është e vetmja rrugë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ne jemi të vendosur në kauzën tonë për themelimin e demokracisë, ajo duke referuar faktit se Bashkimi Evropian dha sinjalin më të fortë se perspektiva europiane me Edi Ramën dhe qeverinë e tij është e pamundur. Monika Kryemadhi e mbyll statusin e saj, sot është koha për një bashkim kombëtar, të gjithë bashkë më 21 qershor për Shqipërinë si gjithë Europa. Një thirrje kjo që tani më po e bëjnë të gjithë opozitarët, por nga ana tjetër sikurse e lexuat ju gjatë titujve të mediave online, pati një thirrje edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të shmangur vendet ku do të zhvillohet protesta e opozitës të premten e 21 qershorit. Reagime në lidhje me ngjarjen pati gjithashtu nga Partia Demokratike. Gazmend Bardhi i kësaj force politike shkroi ndër të tjera se shtyrja e vendimit të Bashkimit Evropian për nisjen e negociatave me Shqipërinë për të tretën herë me radhë nuk ka asgjë pozitive, thot ai. Edi Rama e di shumë mirë se nëse ai do të vazhdojë të jetë në krye të vendit, dera e Europës për shqiptarët do të qëndrojë e mbyllur. I vetmi lajm i mirë sipas Bardhit në këtë histori 6 vjeçare mashtrimesh dhe vjedhjesh të Edi Ramës është se në tetor, kur Europa të vendos për ne, ai nuk do të jetë më kryeministër dhe Shqipëria do të ketë hyrë në rrugën e dur për nisjen e negociatave të antarësimit, duke siguruar hapjen e parë për Shqipërinë se i gjithë Europa, zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Po përsa i takon zgjedhjeve të lira, ne do ndalemi tek pjesa e dytë e rrjeteve sociale. Dua t'ju sjell edhe një mendim të deputetëve të pavarur tani më në Parlamentin e Shqipërisë përsa i takon negociatave. Ralf Gjoni reagoi kur thotë që s'ka negociata sepse 3 bajraktar rrotullohen me njëri tjetrin në krevate mezi presin të digjet Shqipëria zgjohu shqiptar. Është një thirrje që tani më Ralfi e ka marrë si një fushat të vetëm në Parlamentin shqiptar. Dhe krevatin si një metaforë të vetëm gjithashtu. E përdori edhe tek ne në studio këtë metaforë, sa duket po i pëlqen. Sa duket po, me 3 veta gjithmonë. Vazhdojmë. Do të shkojmë përpara, sikurse e thash do i rikthehemi çështjes së zgjedhjeve të lira që përmendi Gazmend Bardhi i Partisë Demokratike, pasi këto zgjedhjet e lira tani më po shkojnë drejt një lufte ndoshta kur vjen puna te sherrri mes palëve, sikurse ndodh në Tropoj, por njëkohësisht edhe në Shkodër, ku njerëzit të tubohen për të marrë, për të shkatërruar materialet zgjedhore dhe jo më larg se mbrëmjen e dieshme pati edhe një flak në një shkollë në qendër të Shkodrës, ku ndër të tjera pati dhe reagime. Vërtana Ademi, kryebashkiake e këtij qyteti, është e bindur që të shkojë deri në fund dekretit të presidentit për mos zhvillimin e zgjedhjeve dhe ndalimit me çdo kusht, qoftë materialeve, qoftë edhe një procesi zgjedhor që nuk shkon si duhet dhe me rregullin e fletores zyrtare tani më të postuar nga ana e presidentit. Është pyetja. Këto përgjigje mund t'i marrësh vetëm nëpërmjet statuseve të ndryshme në Facebook dhe Instagram. Unë thjesht dua të sjell, jam lajmëtari, mos e vrit lajmëtari. Thjesht. Thjesht. Po, ishte një mendim të lartë. Sepse pathosi me cilin u shpreh që mos lejoj, nuk janë fare në detyrat e kryetarit të bashkisë askund në botë. Po nëse. Megjithatë. Pati reagime, domethënë ish kryeministri Sali Berisha ishte pro kësaj lëvizje të madh qytetare, sikurse e quan ai, për ndalimin e procesit zgjedhor që nuk mund të jenë vetëm zgjedhje, por duhet respektuar gjithashtu edhe dekreti i presidentit. Por i menjëhershëm ka qenë një reagim në rrjetet sociale që ka bërë ndoshta ka ngjallur interes ndër palë dhe ndër radhë kur vjen puna te kjo ngjarje, sepse Josefina Topalli ishte kryetare e kuvendit, ka dashur të thotë ndër të tjera se djegja e shkollës nuk është historia e Shkodrës. E kundërta është historia e këtij qyteti. Kjo nuk ka ndodhur kurrë, thot ajo në 3 dekada. Një demokrat nuk djeg as mandate as shkolla. Një demokrat i vërtet nuk hedh as molotov, as ka frikë nga zgjedhje. Demokratët nuk kanë patur frikë në 97-ën kur gjysma e territorit kontrollohej nga bandat. Nuk largohet Rama, thot Topalli, duke refuzuar parimet e vlerat e demokracisë. Partia Demokratike lindi si ëndër e lirisë dhe të drejtës me votuar. Ai që mendon se do të pengojë të drejtën e votës nuk është demokrat. Shqiptarët duan paqe. 3 milion shqiptarë nuk mund të mbeten gjatë peng të 4 apo 5 vetëve përfundon statusin e saj ajo, por një tjetër reagim ka ardhur edhe nga nëse mund ta kthejmë statusin e zonjës Topalli edhe një herë atje. Po shkoj që postimi i fundit që ja ka bërë ka qenë datën 4 qershor për Bajram. Do të them që zonja Topalli nuk është e Facebookut, qartëzi. Nga 4 qershori deri mbrëm në darkë që është data sa i bie 18 në darkë.
Kështu që edhe 1000 komente atje, 123 herë njerëzit e kanë ndarë, pavarësisht është cilësuar pastaj në forma të tjera në gjithë shtypin, dhe me 2000 përqime. Kjo është një ndër figurat qendrore të Partisë Demokratike në Shkodër, dhe bëhet fjalë për Shkodër, ku Josefina Topalli ka peshën e saj dhe kur flet nuk flet sepse flet shumë. Patjetër. Dhe aq më tepër pastaj dhe pozicionimi, sepse nuk është thjesht për të mbrojtur qytetin e Shkodrës, por dhe pozicionimi që ajo po bën apo jo, sepse ne kemi parë që nuk para është shprehur edhe në lidhje dhe me aksionin opozitar në përgjithësi. Çfarë po thotë? Është një lloj pozicionimi, sepse është kundër Molotovit, pra do thotë rrugës që ka zgjedhur deri më tani opozita. Derisa thotë një demokrat i vërtet bën kështu, do thotë që e quan këta demokrat jo të vërtet. Pra le të themi që ka dalur vërtet hapur kundra kreut të opozitës. Nëse Josefina Topalli statusin e saj e ka për të gjithë demokratët dhe thirrja e saj shkon deri në krye, ka qenë më specifike Erion Braçe, le të themi zëvendës kryeministri, i cili në një tjetër status në rrjetin social Facebook nëpërmjet profilit të tij ne nuk mund ta sjellim pasi ai nuk ka një profil publik por e ka privat, ndër të tjera ai referohet direkt kryetares së Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi, ku thotë se Voltana është një keqbërse, është një shkelse e ligjit, është njeriu që ka bërë dëm më shumë se kushdo tjetër Shkodrës në 30 vitet e fundit. Voltana, thotë Braçe, po i vë zjarrin shkollave të Shkodrës. Ajo ka shpallur vetëm pronarët e shkollave në Shkodër dhe kërkon që aty të mos shkelin administratorët e zgjedhjeve mëruar në detyrë në përputhje me ligjin e kushtetutën. Pas këtij akti të saj, thot ai, pason djegja e shkollave e para shkolla Shejnaze Juka. Voltana Ademi nuk duhet të përballet me ligjin bashkë me çdo barbar zjarrvënës, punonjës i saj apo partisë i saj. Kush nuk ka djegur shkollat në Shkodër, veç pushtetit. Prej asaj kohe, thot, e dyta që e bën këtë është Voltana Ademi dhe barbarët e saj, mbyll statusin e tij në Facebook Erion Braçe. Në fakt, zonja Voltana Ademi mbrëm në Top Channel dhe shprehur që atje nuk është djegur shkolla, por thjesht janë djegur materialet dhe fletët e votimit, pra nuk ka marrë zjarr shkolla, pra kështu ka dashur ajo të arsyetojë. Sepse ti mund të shikosh që në dritaren e shkollës është hedhur benzinë, sepse kanë marrë flakmuret dhe kjo ndodh ku janë. Sigurisht, është goditur, janë goditur dritarët. Edhe pse duhet digjen materiale zgjedhore, këtë se kuptoj, se ti mund mos jesh dakord me mbajtjen e zgjedhjeve, po zjarrvënia është zjarrvënie, dhe nëse ti u avë zjarrin materialeve afër mend, do të digjet edhe godina në cilin ata ndodhen, sepse pastaj çupa. Okej, mirë, është faleminderit shumë Erion. Vërtet se kishim status interesante sot. Ka shurrel nerva që na solli këtë program, por është e nevojshme sepse është realiteti zonja Zotrin dhe do duhet që ta kapërdim ashtu siç është, e pastaj ta nxjerrim edhe në një ju sugjerojmë një kafe në mëngjesit, gjithsesi bëni kujdes, jini më shumë sheqer se herë të tjera, se këto mëngjese me sa duket pak deri datën 30 qershor do të jem pak sa të hidhur dhe bën mirë pak ta shtojmë dozën e sheqerit. Shpresojmë që jo për hatër të njerëzve dhe për hatër të vendit që smeritojnë as kokçarje dhe aq më pak gjëra më të rënda se ato. Por do të shkojmë te trafiku për një moment, zonë Zotrin, do t'i kthehemi kësaj teme sot në program sepse skemi nga të dhemi. Ndryshe do takojmë Ylka Sabin nga Shkodra pak më vonë, por shikojmë Tiranën për këtë moment tani, shikojmë se ka më shumë ngarkesë në unazën e re tek rruga Teodor Keko, gjithashtu Dritan Hoxha, paraqiten praktikisht njësoj me njëra tjetrën, do thoja për sa i përket cila është më e shpejt për të dalë nga qyteti. Shohim se ka edhe trafik në hyrje të Tiranës, nëse jeni në pritje në këtë momente do duhet të dikujt, pra do duhet ta dini se kanë ngecur në trafike, do duhet pak kohë për të arritur tek ju. Unaza e sipërme paraqitet me ngarkesë, që mund ta shikojmë, është rruga Ferit Xhaiko, pra dhe zona e bulevardit Zogu i Parë, ndërsa ajo takohet me Unazën, ka vështirësi atje në kalim, do të jetë ngadalë, gjithashtu rruga e Dibrës kur takohet me rrugën e barikadave. Zbritja, sidomos e rrugës Dibrës, është më ngadalë tek qendra spitalore universitare Nën Tereza, lart pra dhe zona e medresës atje, edhe në Unaz tek tregu industrial, keni vonesa, ndërkohë rruga Bardhyt paraqitet jo keq nga ana e saj. Në kryqëzime do të prisnin pak, por ato kalojnë, në kryqëzime me Hoxha Tasim. Shikojmë që bulevardi Jeanne d'Arc, zona e Ministrisë së Punëve të Jashtme, është i kalueshëm tani dhe ka të gjelbërt, do thotë jo keq, zonja Zotrin, pak pritje do ta keni tek semafori i rrugës Elbasanit nëse jeni në bulevardin Jeanne d'Arc, pra duke ardhur nga Bryli drejt qendrës. Gjithashtu shikojmë që është më mirë se ditë të tjera rruga Elbasanit, sa i përket
segmentit nga qyteti Studentit deri tek kryqëzimi i saj me Unazën. 21 dhjetori dhe bllokëvëllësi Shantu kanë vonesat e zakonshme dhe vonesa do të keni në ardhin nga Tirana në rrugën e Kavajës nëse jeni në kombinat pra dhe po afrohen qytetit. Ajo zona atje është e ngadalt. Po shikojnë ditë janë bërë 2 korsi atje, por nuk ka asnjë lloj shpatulle rrugë, diku ku ta mbash dhe njerëzit vazhdimisht ndalojnë për të zbritur materiale a njerëz a diçka dhe krijohet direkt një varg makinash në pritje. Mirë, të paktën ky është informacioni që ne u dham, si për herë ju ftojmë që të bëni kujdes, të jepni makinës të gjitha me shumë kujdes. Gazin e paguani ju. Edhe duke respektuar pse jo, edhe rregullat e jo pse jo, po patjetër që po, rregullat e qarkullimit rrugor. Dhe ne këtu vazhdojmë sepse kemi këtë lojën e pasit të topit dhe si për herë në këtë moment, pasi topit shkon në fushën e Kaminga. Pason Kodelit. Faleminderit për pasin. Do mundohemi ta shënojmë edhe këtë gol dytë. Do ta nisim me një lajm shumë të rëndësishëm, ka qenë një prej lajmeve më të mëdhenj të orëve të fundit. Ish presidenti i UEFA-s Michel Platini arrestohet për çështjen e caktimit të Katarit si vendi organizator për botrorin 2022. Legjenda franceze e futbollit ndodhej në rezidencën e tij në momentin kur u shoqërua nga autoritetet policore drejt qelive të paraburgimit në Paris. Platini do të hetohet rreth akuzave për korrupsion për mënyrën se si u fituan të drejtat e organizimit të botrorit të ardhshëm. 63 vjeçari drejtoi futbollin evropian prej vitit 2007 deri më 2016, periudhë kur u dënua me 6 vjet pezullim nga futbolli, vendimi i cili më pas u reduktua nga gjykata e arbitrazhit sportiv në Lozannë. Rreth 2 milion tifoz të Toronto Raptors mbushën rrugët e Torontos në Kanada për të festuar titullin historik të skuadrës së tyre në NBA, por festimet e kanadezëve u shoqëruan me frikë, sepse nuk munguan incidentet. 4 persona që luan me armë duke lënë të plagosur 4 të tjerë, 2 prej tyre në gjendje të rëndë. Autoritetet vendase bën të mundur identifikimin dhe arrestimin e 2 prej autorëve të ngjarjes. Tifozët ishin të pranishëm në parakalimin e autobusit ku ndodheshin basketbollistët e Torontos që bën historinë duke dërguar për herë të parë një titull të NBA-t jashtë kufive të Shteteve të Bashkuara. Dhe me qënë se do t'ja lëmë stafetën vetëm për pak Tanja Porjes, duke qënë se në Shqipëri vuhet nga këto temperaturat shumë të larta dhe moti nxehtë, atëherë po ju dërgojmë me këto pamje fantastike në mal, me salpeve, për të kuptuar në tërësi bukurinë dhe madhështinë e tyre. Ato janë mundësuar nga Yves Rossi, i cili njihet ndryshe edhe me epitetin Jetman. Piloti zviceran njihet për fluturimet me një pajisje reaktive speciale me krah, të cilën e ka zhvilluar dhe ndërtuar vetë. Ai fluturoi mbi Dolomite në Alpet e Italisë. Imazhet e regjistruara nga kostumi fluturues i kapitenit të aeronautikës zvicerane janë thjesht të jashtëzakonshme. Kaq edhe për këtë takim të dytë me sportin, Blendi dhe Olona linja sërish për ju. Faleminderit. Sa bukur. Mrekullueshme, jashtëzakonshme. Jetman nga Real Kodeli sot mëngjes. Real, faleminderit për këtë. Ne tani do të shikojmë zonën zotrin se si do të jetë moti sot në rajonin e Ballkanit dhe në Evropë. Është 19 qershor, mund ta quajmë ka filluar stila e pushimeve në gjithë. Ka filluar. Në gjithë Evropën dhe është koha kur njerëzit kanë marrë pushime dhe kanë filluar të vizitojnë madje qytete ndryshme. Siç mund të shikosh në Instagram edhe të klasësh. Nuk e di nëse vura re dje, por edhe pse pak në ishte parashikuar një kohë nxehtë e tjera, mbase edhe Tanja më ndihmon për këtë. Në Tiranë, në kryeqytet, ndoshta kishim re shumë, por në periferi di që ka rënë jo shi, po ka rënë breshër. Jo, vërtet? Seriozisht, po. Pak ne di nga dhe ne kemi cilësuar. Dhe po që stuhit e izoluara breshëri, jo vetëm dje, sot akoma më tepër, stuhit e izoluara breshëri rrezikojnë disa qytete të zonës së ulët, përfshirë kryeqytetin edhe ditën e sotme. Këto i takojnë periferisë, pra Verilindja dhe lindja e Tiranës, edhe sot pritet të ketë edhe rëbeshe, por edhe stuhi disa sekonda breshëri. Të shpresojmë që kokrat e breshit mos jenë aq të mëdha
si madhësi, po, sepse... Çfarë dukuri është kjo tani që shkakton breshër në kohë kaq të ngrohtë? Kjo është për shkak të temperaturave të larta, ka një avullim nga sipërfaqet ujore, aq të shpejt, i cili ky ajër i ngopur me avuj ngjitet shumë lart në atmosferë, shumë pranë shtresës së stratosferës, ku temperaturat do të thonë ngrin më një herë dhe bie në formë breshëri. Ndërsa shiu është këtë tjetër proces. Po në Europë çfarë mund të themi për në ditën e fakt sotme? të theksojmë për territorin shqiptar që Shqipëria temperaturat sot megjithëse kemi qenë në periudhë të nxehtë dhe jemi në periudhë të nxehtë, sot jemi në mesjavë dhe aktualisht jemi rreth 5 gradë më freskë se sa fundjava, mbi 38 gradë Celsius të shtunën të dielën, sot jemi jo më shumë se vetëm në zonat izoluara dhe me shumë rezerva 33 gradë Celsius. Ndërsa në kontinentin evropian, vranësira do të jenë prezente në pjesën më të madhe të Europës. Megjithatë rreshje do të jenë në zonat izoluara gjatë pjesës së parë të ditës, po themi nga ora 11 deri në ora 4-5 pas dite, rreshjet janë të fokusuara në Europën juglindore dhe pjesërisht në zonën e Alpeve, ndërsa vonë pas dite dhe në mbrëmje, rreshjet zhvendosen në brigjet perëndimore të Europës. Për temperaturat nuk ka ndryshime shumë të mëdha në shkallë kontinenti, temperaturat në rang kontinenti luhaten nga 30 në 35 gradë Celsius, kjo në Ballkan, pra 30 maksimum pritet në Kosovë gjatë ditës sotme, pra temperaturë ulët sepse në fundjavë kemi qenë në 35 gradë Celsius, 35 vjen të jetë Greqia, ndërsa në shkallë në pjesën tjetër të Europës presim mesatarisht 30 gradë Celsius. Kemi në Europën qendrore, kemi Gjermaninë dhe Poloninë që pritet të shënojnë po aq sa Ballkani rreth 33 apo 34 gradë Celsius, pra kemi një anomali shumë të lartë në zonat qendrore të Europës. Ky është informacioni për kontinentin, por edhe gjë më specifike për territorin shqiptar që sot vërtet mund të ndihet nxehtë se ka edhe lagështirë, por maksimumi është 5 gradë më freskët se sa fundjava. Ndihesh sot. Faleminderit Tanja. Faleminderit. Okej, kemi 5 minuta para orës 8, zonja Zotrin, ne do të kryejmë gjatë kësaj kohe edhe një lidhje me kolegun. Po, jemi në pritje të lidhemi me Julka Sapi nga Shkodra. Është në Shkodër dhe ka shkuar tek qendra e votimit, por KZZ-ja. Numër 3 për Shkodrën, ku ka ndodhur dhe incidenti gjatë natës së mbrëmshme. Për na se disa nga detajet e kësaj gjëje. Po ndërkohë, përpara t'ju kujtoj edhe një herë pyetjen që kemi hedhur në Facebook, pra çfarë mësuat të re nga përgjigjet e publikuara atje nga Bild, kanë ardhur mjaft komente, gjithsecili shpreh opinionin e tij. Për shembull, ndriti sot mësuam që shqiptarët nuk janë aq trim sa i kemi bërë në librat e historisë dhe që duhet të shkojmë të kërkojmë azil gjikundi nëse ka mbetur qoftë edhe 1% shans për ta fituar atë. Pesimist, mbase edhe me të drejtë. Ndërkohë, dikush tjetër thot, Agroni thot, gjitha partit atë punë kanë bërë në historinë e zgjedhjeve shqiptare. Edhe Suela thot, nuk mësuam asgjë të re sepse këto kanë ndodhur gjithmonë dhe ne i dim të gjithë, pra duket deri diku sikur edhe vërtet ne kemi folur për gjëra të kësaj natyre, ndërkohë që shikojmë dhe pamjet që vijnë nga Shkodra, ndoshta për t'i paraprirë dhe lidhjes mbrëmjen së dieshme, për t'i paraprirë dhe lidhjes që duhet kemi tani me. Çfarë ndodhen nga këto pamje? Shikojmë në këtë rast Zjafiksi që ka. Atëherë, po të shpjegoj. Po digjet atje është kati i parë i një shkolle, ti mund të shkosh përmes dritare. Jemi në shkollën Shejnaz dhe Juka dhe punonjës të policisë bashkiake të Shkodrës, të mbështetur kuptohet nga simpatizant të Partisë Demokratike dhe ka qenë dhe ish deputeti Bar Spahia, i cili do të thënë është distancuar personalisht, pam një deklarat gjatë shtëpit, e ka distancuar veten nga dhuna. Po mire, kemi Julka Sapi në lidhje direkte zonën Zotrin, ka udhëtuar drejt Shkodrës për të na sjellë këto detaje këtu në ekranin e aty në gjatë ditës sot Juli do të qëndroj atje për të parë edhe se si shkon situata e mëtejshme. Jemi në pritje të lidhemi me Julin, ndërkohë që siç po thonim, ka patur pra në Shkodër edhe përplasje me efektiv të policisë që ruanin derën e KZZ-s numër 3, ata kanë hyrë me forcë në ambientet e brendshme dhe më pas kanë vendosur zjarri materialeve zgjedhore në KZZ-n dhe sipas dëshmive në vendngjarje dhe nga përplasjet ka patur dhe persona të lënduar, pra janë këto pamjet që vinë. Natyrisht frika që kanë pothuajse shqiptarët në të tilla raste është sepse nuk duam që kjo të jetë një lloj, si thuash, prove gjenerale për atë që ne presim në 30 qershor. Jo vetëm që nuk dua, asnjë nga ne nuk e do. Dhe kjo është frika kryesore. Është tmeshme ta shikosh dhe sidomos është tmeshme të dëgjosh deklarata nga zyrtarë të shtetit që vënë shtetin kundra shtetit, gjithë citojnë shtetin, njëra duket se ka një shtet të Ilir Metës dhe presidentit dhe pastaj ka një shtet të Edi Ramës dhe kryeministit, ka një shtet apo ka dy shtete dhe cili është shteti i shqiptarëve, këtë qytetarët nuk e meritojnë nga po themi të zgjedhurit e tyre dhe njerëzit që e qeverisin këtë vend
politika e ka tepruar, në opinionin tim e ka tepruar totalisht duke e sjell në këtë gjendje që të ketë shkolla që digjen antje, apo të ketë zgjedhje të cilat janë pa kundërshtar, një situatë pa sens ku është një fushatë të tërë që po shkon dhe s'ka fare vëmendjen e njerëzve. Do duhet të ishte një kohë kur njerëzit merrin premtime për qeveritë e tyre, për bashkitë, për këshillat bashkiak, sepse aty fillon demokracia. Nëse ti nuk komandon qytetin, fshatin tënd, ku je pastaj gjithë këto gjërat e mëdha, këto janë thjesht lojra tavoline, se nuk vlen asgjë. Megjithatë duhet të rikujtoj edhe një herë tjetër, meqense jemi në qytetin e Shkodrës dhe situatën e rënduar atje ditën e djeshme. E kemi Juli ndërkohë sepse doja të sillja edhe një herë në vëmendje statusin e zonjës Josefina Topalli, por ndërkohë kemi Julin Lan Kasapi direkt nga Shkodra në këtë mëngjes. Jul, përshëndetje, mirëmëngjes. Besoj tani ti je aty në vendngjarje dhe ne raportuam edhe ditën e djeshme në A2CNN për situatën në Shkodër. Mund të na thuash, është vërtet ajo situatë e cila u përcolli dhe dje, u fol për djegje të shkollës, u fol për të lënduar, për përplasje, cila është situata? Atëherë, Ulona, situata është disi më e qetë krahasuar me një natë më parë ku simpatizantë të opozitës së bashkuar hynë në brendësi të shkollës Shenjazie Uka, zonë KZZ-ja numër 3, këtu ku janë mbledhur dhe materialet, pra materialet zgjedhore, simpatizantë të opozitës bashkuar hynë në këtë shkollë, bëhet fjalë për shkollën e gjuhëve të huaja dhe tentuan që të futeshin brenda për të bërë të mundur dhe nëse mund të themi dëmtimin e materialeve zgjedhore në mënyrë që të mos zhvillohet procesi zgjedhje. Nga ana tjetër ka disa mësues të cilët tashmë janë paraqitur tek shkolla e gjuhëve të huaja, të cilët të paktën nga kontaktet që ne kemi pasur, bëhet fjalë, ata kanë mbritur për të bërë një konsult mes mësuesve, nga ana tjetër ka dhe nxënës. Në këto momente nuk na lejohet që të hyjmë në brendësi të shkollës, pasi sipas policisë mund të kryen veprime të tjera hetimore, ndërkohë që nga ana tjetër janë shoqëruar 6 persona. Deri tani kemi të shoqëruar 6 persona. Nga burimet që kemi në policinë e Shkodrës bëhet fjalë për 6 persona, por nga ana tjetër ka dhe efektiv të policisë bashkiake, por dhe administratorët të bashkisë së Shkodrës, të cilët janë mes personave të shoqëruar, pra të cilët morën pjesë në protestën, nëse mund të themi, të një nate më parë në KZZ-n numër 3. Juli, mund të bëj një pyetje lidhur me dëmet që janë shkaktuar në këtë shkollë? Sepse ky është tani një çështje debati, u dojgj apo nuk u dojgj një shkollë, nëse do digje një shkollë do ishte shumë e rëndë, me çfarë ne mund të dallojmë prej aty ku jemi, apo me çfarë pyetjesh ti ke mundur që të bësh, a është djegur, sa është dëmtuar shkolla, bashkë me materialet të cilave është tentuar t'i vjedhë zjarri? Atëherë më konfirmohet që asnjë prej materialeve zgjedhore nuk është dëmtuar, ka pasur një hedhje të një molotovi, por që të paktën nga informacionet që ne kemi marrë dhe nga policia e Shkodrës, nuk bëhet fjalë të jetë dëmtuar asnjë nga sendet, asnjë nga materialet zgjedhore, por vetëm disa banka, të cilat bankat të kadit parë të një klase, por që nuk bëhet fjalë për materiale zgjedhore të dëmtuara. Një natë më parë faktikisht pati dhe një dëmtim të qepenit i cili mbulon pra pjesën hyrjen kryesore të shkollës, por që më konfirmohet që nuk ka asnjë nga materialet zgjedhore i cili është dëmtuar. Sepse ne mund të shikojmë në pamjet e siguruara nga mbrëmja e djeshme se diçka digjet, po thonë që janë ndjekur banka, do të thotë janë ndjekur materialet ku do të uleshin nxënësit atje në se pretendohet që janë ndjekur materiale zgjedhore nga ata që i kanë vënë zjarrin, thonë s'kemi punë me shkollën, po nga ana tjetër po dëgjojmë që materialet zgjedhore nuk janë prekur, po janë prekur bankat e nxënësve. Atëherë po Blendi, materialet zgjedhore nuk janë prekur nëse kamera mund na fokusojë dhe pjesën e qepenit i cili është i dëmtuar, bëhet fjalë pra për hyrjen kryesore të shkollës, ndërkohë që në krah të qepenit është dhe njëra nga klasat aty ku u hodh dhe pra molotovi i benzinës, i cili mori flakët, dëmtoi kryesisht disa banka të kadit parë të njërës prej klasave, por nuk bëhet fjalë për materiale zgjedhore të dëmtuara. Siç u thash pak më parë,
kemi 6 persona të shoqëruar mes tyre dhe efektiv të policisë bashkiake, ndërkohë që sipas policisë pritet që të mbërridhe një ekspertizë, pra do të bëhet edhe një ekspertizë në vendin e ngjarjes për të parë dhe për të mësuar më shumë prova për atë çfarë ndodhi dje. Ndërkohë që në brendësi të shkollës, në oborrin e shkollës ka dhe mësues të cilët me aq sa na u konfirmua, na u bë me dije do të ketë një konsult pra mes mësuesve, ende nuk dihet se për çfarë është kjo konsult, por për sa i përket procesit mësimor, kujtojmë që KZAZ-ja numër 3 bëhet fjalë për shkollën e gjuhëve të huaja, është KZAZ-ja numër 3, zona administrimi zgjedhor numër 3 në qytetin e Shkodrës, e cila ndodhet fare pranë pallatit sportit Vllaznia, që edhe ajo shërben si një KZAZ dhe sigurisht që ruhet nga policia. Në brendësi të ambienteve të shkollës ka efektiv policie, të cilët nga momenti në moment, siç u thash, presin dhe ekspertizën që do të mbërrijë nga policia e Shkodrës për të mësuar më shumë mbi atë çfarë ndodhi një natë më parë. Ndërkohë, Jul që ti na raporton, kemi dhe një lajm që na vjen nga Gjon Gjeka, nga reporteri ynë, i cili thotë se rreth 10 persona të arrestuar, ndërto dhe administratori dhe efektiv të policisë bashkiake. Është lajmi i fundit ky që vjen nga Shkodra. Konfirmuar nga Juli. Po, deri tani, po me sa duket ka vajtur në 10 numri personave të arrestuar për situatën e ndodhur mbrëm në Shkodër. Jul, dhe pyetja e fundit, ti sapo ke mbritur në fakt atje, por që gjithsesi mendon që kjo situatë është mbyllur me kaq apo ndjenjë që mbase do të tentohet më tej, do të provokohet më tej, do të ketë përplasje gjatë ditës së sotme. Si mendon? Atëherë Ulona Shkodra numëron 8 komisionet zonale për atë administrimi zgjedhjeve, ende nuk ka informacione të paktën nga policia nëse do të ketë tentativa tjera për të bllokuar dhe për të dëmtuar materiale zgjedhore, ndërkohë që deri më tani kemi vetëm rastin e dieshëm ku simpatizantë të opozitës së bashkuar e kundërshtojnë pra vendimin e Komisionit Qendror Zgjedhjeve, i cili e konsideroi si nul pra dekretimin e presidentit të Republikës që zgjedhjet do të mbahen më 30 qershor. Sipas presidentit të Republikës, zgjedhjet u anuluan, ndërkohë që sipas Komisionit Qendror Zgjedhjeve, ky vendim i presidentit është nul, ndaj dhe kishte këtë reagim të simpatizantëve të opozitës, sipas të cilëve atë nuk duhet pengohet procesi mësimor, pasi edhe në këto momente kemi nxënës të cilët hynë në brendësi të shkollës, por dhe mësues mbase të paktën me atë që nena u bë dieni, bëhet fjalë për ditën e fundit të shkollës, por edhe për konsultat mësuesve të cilët pra ne shikojmë dhe mësuesit me sa po shohim që janë ngumbulluar atje dhe duan të dinë se çfarë do të ndodhi me siguri dhe për të marrë informacione, ndërkohë që Jul më vjen tjetër informacion që shkolla pra do të shërbente pra si KZAZ numër 3 është vendosur në sekuestro pasi do bëhet një ekspertizë nga ana e policisë. Pra me sa duket vazhdojnë ende hetimet. Gjithsesi Jul, ne do të kemi mundësi gjatë edicioneve të lajmeve që të kemi dhe raportimin tënd drejt për drejt nga Shkodra. Të falenderojmë shumë sepse e di që ishte një raportim i shpejtë sapo mbrite dhe arritë të realizonim këtë lidhje së bashku, kështu që punë të mbarë dhe faleminderit që ishe disponibil për Dita Jonë. Ju ka sa vizojnë zotërin nga Shkodra, drejt për drejt këtu me në Dita Jonë, do të themi shumë shpejt në profesorët më kjo, do të kemi Elira Gjonin. Kemi Elira Gjonin, do të kemi profesor Tupen, Toni Gokun pak më vonë, do të jetë ngjeshur pak. Shikim shpejt, themi pas pak.
Sërish së bashku tani dhe në fakt në emisionin tonë për fat mirë nuk flasim vetëm për politikë. Dhe në këtë ditën e sotme e cila kryefjala është politika, kemi ç'të bëjmë, kemi një moment ton të mjaft rëndësishëm, relaksit, po një oazë i këndshëm bashkë me profesorit Montupen për të folur për 5 fjalë nga gjuha shqipe që duhet të shpëtojmë dhe ne bëjmë këtë çdo të mërkur për të sjellë në vëmendjen tuaj 5 fjalë të cilat ti fusin në përdorimin e përditshëm, se jo, që mbase mund të kemi haruar, anashkaluar. Ne dëgjojmë kurreshtinë e tyre. Kurreshtin, të dyja janë, shumë bukur e the. Mirë, profesor, fillojmë atë. Njerëz janë kurioz, më falni, kurreshtar. Profesor Tobia, këtë javë, pra 5 fjalë të tjera që ju i keni përzgjedhur. Kur bëni këtë përzgjedhjen, lejo të pyes, ka ndonjë e lë veten të lirë apo të ngacmon diçka, ç'drejtim merr? Unë besoj që rastësia është mbret. Mbrëm po shikoja parashikimin e motit dhe atje gjeta sa gjëra interesante. Kështu që në çdo hap ka gjëra interesante. Do në gjëra fjalë të huaja që përdoren në dëm të fjalës shqipe, sepse shqipja i ka. Kur nuk i ka, do marrë një fjalë tuaj do një zgjidhje tjetër. Por kur i ka, pse mos i përdorë? Le ta shërojmë këtë. Ju nuk jeni një purist. Nuk jam purist. Në kuptimin gjuhësor. Në kuptimin e nguimit. Ngujohem unë edhe, jo, ka pas purizëm në kohën e mbrojtjes gjuhës shqipe, shumicën e raste dikur me të drejtë, por kishte raste flagrante ku bëheshin përshtatje domethënë artificiale. Anormale, të panatyrshme. Për shembull kujtohet, megjithatë nganjëherë jo gjë keq vjen për keq. Kujtoj fjala dy rotak për biçikletën. Që do të thotë, gjithë njerëzit përdorin siç kriteri i dendësisë dendurisë së përdorimit. Dy rotak. Mirë, do t'i që doni ju që po përktheja një libër dhe luan dhe autori francez me 2 fjalët bisiklet dhe velo. Të dy kanë kuptimin? Po velo është po. Atëherë më shpëtoi dy rotaku. Pra ti mund të bëj edhe ti, të bëj të njëjtën lojë. Ishte edhe ty 2 fjalë. Pra shikoni nganjëherë ndihmon, se ishin tekste poetike, prozë poetike. Dhe kaloi shumë bukur, nuk çuaj njëri thoshte po. Por duodeni ti thosh 12 gishtori, është çik mezi kalon. Po. Por nëse ka njerëz që duan thonë 12 gishtori, pse jo? A themi 40 këmshi? Patjetër. Po. 100 këmshi. 100 ka dhe 100. Ç'është numri është? Jo, po 40 këmshi është insekt. Po edhe 100 këmshi është ai krymbi, prandaj. 100 këmshi. 100 këmshi. Ai nuk luan futboll, sepse Djema e mbyllim këtu Djema këtë parantezë. Po e mbyllim. Kalojmë direkt tek fjalët. Pa i thonë që hapa parantezë. Unë jam një hapës parantezash. Ti një mbyllëse parantezë. E marrën situatën e dorës, nuk ka problem. Atëherë, fjala e parë, profesor. Fjala e parë është fjala nguroj. Nguroj shkohet me rrot fort. Po. Nguroj. Që ka prirje anon të zëvendësohet me fjalën hezitoj. Hezitoj. Po, hezitoj. Atëherë, gjithsesi, brava mendje se nuk pata mundësi të këshillohem me një etimologjist, pra që studion zanafillën e fjalës. Mendova, nga vjen kjo fjalë, nguroj. Nga fjala gur, s'ma mendja. Se ka ngurtësohet, tjetër gjë. Thashë mos është tek gurra, të thënë nguroj, gura është burimi, nguroj të pi ujë një gjë e tillë. Kjo është fantazia ime, nuk është shkencore. Pak rëndësi ka, puna është fjallë e bukur dhe është të njëjtën gjë si hezitoj. Pra hezitoj nuk është se sjell në vlerë gjysore asgjë. Madje nxjerr një problem se në shqipe kemi filluar të mos e shqiptojmë hën. Hezitoj, në thotë njëri hezitoj. Hezitoj, bie. Si shumë gjuhë të botës, por shqipja e ka. Pra nguroj. Po, nguroj. E keq është tek familja fjalëve, sepse fjalët ngurim, ngurues, ngurueshëm, që janë të trija në fjalorin e gjuhës shqipe, një ditë rrezik zëvendësohen me ezitim, ezitues, ezitueshëm. Ky është problemi im dhe unë u kërkoj ndjes atyre që po ndjekin në këtë çast, unë i mshoj fort kësaj pike. Dhe pyes veten, përveç kësaj, pse fjala ezitoj figuron, është e pranishme në fjalorin e gjuhës shqipe. Pse e kanë futur? Unë këtë se kuptoj. Se kuptoj. Mund të qenë për shkak përdorimit? Përdorimit, denduria e përdorimit. Po në këtë rast, kjo nuk sjell asgjë tjetër, se ka fjalë që janë futur se sjellin diçka të re. Një nuancë ndoshta.
por gjyres, po, në anë s'ka ju shqip. Kështu që, pse? Nuk e di, se kuptoj. Ose të pak nga vinin ezitoj, shih, nguroj. Fiqon të atje, pra. Po, ato e dhenë nguroj. Për të mos ignoruar. Po, sepse përdoret, ka njerëz që përdoren, edhe në media përdoren shumë. Po, përdoren. Ose duhet vënë klapa përdorim i panevojshëm. Por me sa duket përdorim i panevojshëm. Kanë nguruar ta bëjnë. Kanë nguruar. Nguruar dhe hezituar bashkë. Me sa duket. Kanë ngurë hezituar. I bashkë të dyja. Atë kalojmë tek me lejen ose edhe pa lejen tuaj. Shumë leje. Faleminderit. Sa. Atëre, tek shikoja mbrëm, pikërisht mbrëm, parashikimin për motin. Në një kanal televiziv, emrin po e them, për deontologji. Dëgjoj fjalën gjeneroj. Gjeneroj. Fjalia ishte kjo, pak a shumë. Rrymat e ftohta të ajrit do të gjenerojnë rreshje shijuar, nuk e di. Rrymat e ftohta të ajrit do të gjenerojnë. Çfarë bëjnë rrymat? Si i gjenerojnë? Ato sjellin rreshje. Pra, fjala sjell. Fjala sjell. Në këtë rast, po. Sepse janë rryma ajri, gjenerojnë. Shumë do i sillnin. Po, ka hyrë në Shqipëri, generator, gjenerues, rigenerohet, gjitha këto, unë e kuptoj. Por në këtë rast më shumë fare. Dhe duhet pa dhe rast keni drejt, blendi që... Se mund të përdojnë që gjenerojnë të ardhura, për në që gjenerojnë të ardhura, shumë shpesh. Sjellin të ardhura, se jo, sjellin të ardhura. Gjeneron kreativitet, të bën krijues. Të sjell kreativitet. Prapë, është artificiale që natyrshme. Të bën krijues. Ose të ndihmon në krijueshmërinë tënde dhe kesh artificiale. Mos kapim të fjalë. Ne e kuptoj shumë mirë. Ka mënyra për të thënë. Në përdorimin e po. Ka shumë mënyra për të thënë një gjë. Dhe rreziku është familja, gjenerim i gjeneruar, që do zëvendësoj. Ne kemi përdorur ndryshe këtë, nëse mund ta them, ne kemi përdorur fjalën ide gjeneruar. Ja, po gjeneruar. Madje këtu ka marrë një kuptim tipik shqiptar. Sepse thonë, e degenerova fare, do më thonë, e shkatrova fare, e tërgova vëndi. Që në fakt nuk është kuptimi... E poshtrova, e degenerova është një kuptim që nuk i kanë gjithë. Edhe fjala vetë nuk është kuptimi i drejt për drejt kësaj fjale, pra e pikërisht. Mirë, e kemi dhënë tonin, e kemi bërë. Do shohim më pas, jo më pas, po një ditë tjetër shohim një fjalë që ka hyrë me një kuptim që e kanë marrë nga italisht, ja kanë futur fjalën shqipe, që është e njëjta me një fantastike. Mirë, mos ta e thuaj që. Jo, nuk e them. Kurreshtja. Kurreshtja letrizgjuar. Shpirti i tregtisë, kurreshtja është jo reklamë. Mirë, kalojmë tek fjala e tretë. Po. E njëjta gjë për këtë, domethënë e tham nguroj. Atëherë, fjala e tretë, se unë të rrohem, fjala sjell, po ishte e dyta, kjo është mbizotroj. Mbizotroj, që ka për kundërshtar. Prevalon. Jo, prevaloja është fare. Akoma s'kemi marrë atje. Dominoj. Po, edhe për prevaloj është ajo, po ma lek të fjalë njëherë tjetër prevaloj. E lash. Po. Mbizotroj, dominoj. Dhe tu është po një problem si për fjalën ezitoj. Dy probleme janë pra, si për fjalën ezitoj, për fjalën nguroj që konkurohet nga fjala ezitoj. Familja fjalëve mbizotërues, mbizotërim, i mbizotëruar, do zëvendësohet me dominant, në rastin më pak të keq i dominuar, dominues, do zëvendësohet me dominim ose i dominuar. Pyetja është e njëjtë, se figuron kjo fjalë, dominoj. Në fjalorin e gjuhës. A pse është në fjalorin e gjuhës? Do të jetë një mënyrë, unë them mos e vesh. Tërheq vëmendje, por do të jetë një pip përdorim i pa përshtatshëm. Përdorim i pa përshtatshëm se ka shqip. Tu gjithë gjuhëtar duhet ta gjejnë këtë zgjidhje. I gjejnë një zgjidhje për këtë. E mbizotroj, pra. Po, mbizotroj. Mbizotron. Kjo dominon, po. Në futboll, për shembull, dominoj, mbizotroj në lojë, mbizotroj. Ka plot fjalë kështu që kanë hyrë edhe ose më thuhet ndryshe, qëndroj më lart. Se? Po. Qëndroj më lart se? E vërtet, po. Po mendoj për përdorimin më të shpesh të saj dhe edhe në marrëdhënien që ne kemi me njëri tjetrin këtu, njerëzit duan ta themi dominojnë njëri tjetrin, të dominojnë situatën apo ta mbizotrojnë. Ose zotrojnë situatën. Zotron këtë gjuhë. Po. Po këtu hyn fjalë, nëse ka plot fjalë më kujtuar njëra tani.
që vinë, posedoj, për shumë, do të them një tjetër. Posedoj e prevalojësish po përmend Mirë. Jemi te fjala 4, profesor? Jemi te fjala 4. Moti sot dhe nesër. Me motin e kemi. Ti motin do ta shikosh në A2CNN, profesor, me Tanja Porin që është shumë e saktë në. Do përpiqem. Pasi do ta provosh, do të ndryshosh kanal. Ndryshosh stacion, profesor. Mirë, kjo quhet universitet. Jo, fare, absolutisht jo. Kjo quhet solidaritet. Shumë mirë, kolegish, është e vërtet, dhe ne këtu e kemi me shumë. Atë dëgjoj që fjala ishte fjala i skajshëm. I skajshëm, po. E dëgjoj atje vlerat ekstremale. Po e vërtet. Ekstremale është paktën ekstrem. Avasoj fjala ekstremale. Ekstreme mund thua, mund ta them, po fjala është vlerat e skajshme. Do të thënë nga 5 gradë minimale, maksimale bashkë. Dhe ekstremale pasaj është bashkuar. Po bashkuarkosin e krejnë verat. Minimale nga mbrëmje dhe kësaj? Po. Se ekstremin e dim, po ekstremale? Po, ekstremale, po. E njëjti problem pra me familje, sepse nga fjalët skajshmëri dhe skajshmërisht rrezikojnë të zëvendësohen me ekstremal, ekstremitet ose nuk e di, dhe ekstremisht. Këtu është e gjitha. Bie gjë vargu. E qartë. Kjo është fjala e 4. Skaj. Po. Do të thotë skaj, po. Vlerat skajore, po themi. Po, vlerat e skajshme. Skajshme. Ose të tej skajshme. Të tej skajshme është edhe më fortë. Ka hyrë kjo prirja për të përdorur fjalë të huaja edhe për t'i dhënë në përgjithësi një, si thuaç, një për keqen aty shumërinë gjuhës shqipe. Mirë, jemi tek fjala e fundit. Po tek moti sot dhe nesër. Temperaturat do të variojnë nga 15, nga 7 deri në 20-30 gradë. Bie fjala. Fjala shqipe është luhatet. Luhatet, po, e vërtet. Ka që e përdoren, jo të gjithë. Ka, po. Por edhe këtu të rejtë njerë vëmendjen e teleshikueseve dhe teleshikuesve tek familja fjalëve. Se do ikin fjalët i luachëm, i paluachëm, luachëmëri, do zëvendësohen me i varjushëm, mund të zëvendësohen me i varjushëm ose varjushmëri. Variacion është tjetër, por në termat e meteorologjisë. Mund të dëgjosh një ditë, s'do ta mbitesh shumë. Variacionet të temperaturës dhe të motit. Variacionet, me sa duket në shënjesën e profesorit sot kanë qenë parashikimi i motit. Po. Nuk është keq shumë, një ditë merremi me sportin, mbasi me koment sportive, aty ke shumë, pastaj ka shumë fusha kur mund të ketë mbaruar fishekët. Atëherë kujtojmë edhe një herë fjalët që sollëm sot në vëmendje: nguroj për hezitoj, sjell për gjeneroj, mbizotroj, dominoj, i skajshëm ekstremale, që është, dhe luhatet variojnë. Pra këto janë fjalët që ne ju sjellim në vëmendje, futini në përdorimin tuaj sepse do është shumë mirë. Ndërkohë ju kujtoj, në faqen e Facebookut kemi profesorin, për ata që s'kan patur mundësi ta shikojnë faqen e A2CNN-it po, dhe aty mund të shikoni gjithçka, gjithë fjalët që profesori na servir çdo ditë të mërkurët. Jemi ngushtë me kohën. Falenderojmë shumë. Faleminderit. Zgjeroni me kohën. Do të kthehemi shumë shpejt këtu në A2CNN për një bisedë me Dita Jonë, zotrin biseduan që është krijuar, por ju lëm me kalendarin dhe kthehemi pas pak. 1846 në New Jersey luhet ndeshja e parë e bejsbollit sipas rregullores moderne. 1885 statuja e lirisë mbërri në portin e New Yorkut. 1886 me nismën e shoqërisë së Stambollit u hap shkolla e parë shqipe në Kosovë. 1912 zyrtarizohet në SBA dita e punës me tetor. 1932 lindi në Austri Otto Barić, futbollist dhe trajner kroat. 1988 u nda nga jeta në Tiranë Marie Logoreci, aktore e teatrit dhe filmit. Paraqitja për herë të parë në film ishte tek Skënderbeu, më pas në filmin e parë shqiptar me metrazh të shkurtër Fëmijët e saj, e më pas në filmin e parë shqiptar Tana dhe Toka jon. Ajo ngriti në art karaktere të ndryshme të grave shqiptare duke u kthyer vetë në simbol të nënës shqiptare. 2008 Hashim Thaçi, në cilësinë e kryeministrit të Republikës së Kosovës, për herë të parë viziton Republikën e Shqipërisë. 2014 Filipi,
shpallet mbreti i Spanjës. Dita Jonë që vetëm një zë i plot dhe një mendje e ftohtë në këtë situatë, zonja e zotrin që është shkruar. Dita, pa e zgjatur, duam që të hyjmë në këtë temë, e të flasim për aktualitetin politik siç ti e shikon. Nisur edhe nga ngjarjet e mbrëmshme atje, e gjithë vargu e ndalo ku duan. Çfarë po të bën përshtypje në mënyrën se si politika shqiptare po sillet sot? Njerëzanizme të keqardhjen e jashtëzakonshme, do të them patjetër këtë, të djegja si një shkolle mbrëm në Shkodër, është e papranueshme, jo sepse imazhi i parë që deli jashtë Shqipërisë të ditë është djegja e një shkolle, dhe djegja e një institucioni arsimor për mua është më e rëndë se sa edhe djegja e votave. Nuk më intereson djegja e votave, aq sa më intereson djegja e një institucioni arsimor. Është e papranueshme, pa tolerueshme nga secila palë politike, nga secili njeri në Shqipëri që është apo nuk është dakord me zgjedhjen. Dakord, Edir, çfarë politikani do të jesh? Çfarë zeroje si politikan duhet të jesh që të shtysh në djegjen e një shkolle? Më flas për pasojën që do të vim mbrapa, se është një shkollë. Tamam, është përgjegjësi për mua më e madhe se sa unë këto ditë në realisht prisja që të dilte kryeministri i Shqipërisë të distancohej ose të mbante një qendrim për gjitha këto përgjime të turpshme që jemi duke dëgjuar. Në vend që të merremi me atë, shkon Partia Demokratike dhe nxit militantët e saj që t'i vënë flakën një shkolle. Është më e rëndë se sa përgjimet. Duhet që domethënë kjo gjë duhet të na ikë nga koka një momente më përpara. Nuk mund të shkatërrojmë shkollat edhe vendin, sepse ka bërë pala tjetër. Merru me palën, hajde në kryeministri, merru me kryeministrin, jo me shkollën në të gjithë Shqipërinë. Më thënë nga ky Partia Demokratike në mënyrë urgjente duhet të distancohet menjëherë dhe bilesun besoj që ka një shans jashtëzakonisht të mirë që t'i thotë që unë jam ndryshe dhe jo ashtu si po perceptohem, nëse del edhe thotë jo dhunës nuk do djegi me asnjë shkollë. Le të merret me politikën, por jo me Megjithatë dirë sa që ka qenë kanë pasur raste dhune në këtë rast është shkolla që natyrisht është e patolerueshme, por edhe kur kemi patur protesta ndryshme të opozitës, gjithmonë kur janë vënë përpara përgjegjësisë përfaqësues të opozitës gjithmonë thonë në të tilla raste që është zemërimi popullor, ne nuk e kontrollojmë dot, ne nuk ka arritur aty ku s'mban më, kështu që në këtë rast qytetarët e vendosin janë ata që reagojnë në këtë mënyrë. Do të gjashtë mbetet qytetarë. Por ama kur bëjnë pastaj protesta të qeta, atëherë kanë situatën në kontroll. Po nga ana tjetër edhe policia dhe ministria sigurisht se kanë trashur zërin vazhdimisht në deklarata, por nuk kanë marrë asnjëherë asnjë nga organizatorët. Janë marrë gjithmonë me popullin, po Eksakt. Shikoni njerëzit që dolën në protestën e Kuksit janë ata që e psuan më keq, ndërkohë që politikanët shqiptarë që do të ishin ata të parë pas hekurave, vazhdojnë që të prodhojnë dhunë edhe më të keqe se sa ajo që kemi parë deri më sot. S'jam gopur, domethënë kemi parë një 97 është orkestruar nga politika, ne jetojmë në një shtet të çuditshëm, por një njeri që orkestron në 97-ën dhe është përgjegjës për gërdecin është akoma pjesë aktive e politikës shqiptare. Ne kemi një njeri të akuzuar me zë dhe me figurë për vjete për korrupsion e bën president e Republikës. Ne kemi një njeri që është i akuzuar me zë dhe me figurë për jeshillëkun e Shqipërisë, gjelbërimin e maleve të Shqipërisë, lidhjen me krimin, me vjedhjen e votave, shkojmë e bëjmë kryeministër të Shqipërisë dhe duhet ta votojmë edhe 100 tjera. Kanabizimin, eksakt. Pra shikoni se në çfarë situate absurde politike jetojmë dhe nga ana tjetër thon krizë palet politike, jam shumë dakord. Shtresa tjetër është një krizë politike që është këtu lart. Shqiptarët përjetojnë një krizë tjetër që është ajo psikologjike, sepse për krizën politike masa popullore, meqense duhet ta abëzojnë me të politikanët, në fakt është ajo që shprehet më së shumti kundër të trija palëve, kundër të kësaj situate që nuk po dorojnë dot më qytetarët e thjeshtë shqiptar. Por po jetojnë krizën psikologjike, sepse në mënyrë të përsëritur u bie çekishin mbi kokë, krizë, dhe shqiptarët janë, domethënë, gjejnë veten kaq të konfuzuar sa nuk po din dot më se jo cilës palë të besojnë, se unë besoj që ka humbur besimi tek të trija palët, po kërkojnë një dritë në fund të tunelit gjithandej. Çfarë do të thoshë ti shqiptarëve si njëri që nuk e interesa për të marrë votat atyre apo për të qenë në pushtet në ndonjë farë mënyrë? Çfarë do të thoshë ti si e dirë? Qytetarëve, jo politikës. Ka një mënyrë mjaft qytetare për ta zhbërë klasën politike. Qytetarët nuk e bëjnë tot vetëm për ta bënin mendimin e medias, por ky është një mendim i radikal që s'ka për të gjetur mbështetje as gjikundi, sigurisht. E para do të ishte që media në mënyrë totale të bllokonte politikën, çdo gjë që ato thonë se bëjnë, vetëm rastet kur ka të bëjë direkt me qytetarin të japin ndonjë lajm ose ndonjë emision, dhe kjo do të jepte një frymarrje disi të gjithë kësaj ambullisë propagandës politike që e bëjnë vetëm sepse gjejnë hapësirë mediatike, jo gjejnë, po gjejnë 200% hapësirë mediatike. Së dyti,
Unë do të shkoj në votimin datën 30 qershor, se kurdo që ato bëhen, dhe do ftoja çdo qytetar shqiptar që të shkonte jo për të votuar për alternativën që është aty, por për ta bërë të pavlefshme fletën e votimit, sepse është një mënyrë që ne në blok t'ju themi që nuk kemi dakord me këtë që jeni duke bërë. Pra të shkosh të ta bësh të pavlefshme fletën e votimit, që ai të thotë më ka ardhur mbi 50% e popullsisë, po i pas kanë vota të pavlefshme, që do të thotë që s'jam kjo është në një farë mënyrë, sepse po të bllokojmë të mos shkojmë, edhe sikur 30% të shkojnë në votime, dhe këta 30% të votojnë 100%, do ta qojmë, ne jemi me 1 milion shuplaka, nuk e di se si numrin. Si do ta komentoje vendimin e dieshëm për shtyrjen e negociatave në Bashkimin Evropian? Sepse edhe këtu të dyja palët e lexojnë sipas interesit të tyre. Rama tha është gjithsesi një sukses, është një lajm i mirë, ndërkohë natyrisht dihet pastaj edhe opinioni i Bashës në këndvështrimin të ftohtë. Faleminderit Aulona që zolli se për pak e harrova edhe këtë lajmin e ditës që ishte refuzimi i negociatave, po është për të disa të herë dhe kështu që nuk na bën më përshtypje që na thonë që nuk do keni më hapje negociatash. Si e lexova unë këtë? E lexova shumë në fakt sot mëngjes kur isha duke ardhur për në emision, mendova, cili prej politikanëve shqiptar nuk ka fjetur gjumë sonte se Shqipërisë nuk u hapën negociatat. Isha duke u menduar edhe i kalova dhe listën atyre që cili do jetë ngritur sot në 6 të mëngjesit e shprehur. S'më ka zënë gjumë qytetarët e dashur si cila do ishte zgjidhja që ne ta marrim në tetor. Si qingja. Pse jo? Dhe çfarë ka ndodhur? Unë dëgjoj që LSI-ja hedh fajin Partisë Socialiste, LSI-ja që në 2013 deri në 2017 ishte në pushtet dhe pati aty 4 vjet mundësinë të mos kalonte te 4 vjet më përpara, aq më tepër, që ta bënte këtë të hapeshin negociatat në kohën që ju hapën Serbisë, ajo të mos prisnim që të ishim në radhë me Maqedoninë. PD-ja ja hedh fajin PS-s, ndërkohë që ka qenë 8 vjet në pushtet që nga momenti i hapjes së marrëveshjes stabilizimit të Kosovës deri në momentin që e ka lënë pushtetin, e ka pasur të gjitha mundësitë në dorë që këto hapa ti bëj. Nuk e ka fajin asnjëra pala sitra, e kanë fajin të gjitha. E kanë fajin absolutisht, jemi në negociatat si një tel të hollë nga Shqipëria dhe Bashkimi Evropian, nëse nuk është e balancuar njëra anë edhe tjetra, atëherë sigurisht që Shqipëria nuk ka për të rënë, nuk ka për të mbajtur balancën për të ecur drejt BE-s. Kështu që fajtore janë të gjitha palët në mënyrë fare të njëjtë, kanë kontribuar që ne të jemi në këtë katrahur ku jemi dhe ata flen të qetë, as diçka tjetër. Pse nuk shqetëson politikanët shqiptar për hapjen e negociatave dhe për vajtjen tonë në Bashkimin Evropian? Më thonë një politikan shqiptar që e ka fëmijën më shumë se 14 vjeç dhe nuk e ka në Bashkimin Evropian, me çfarë taksës që paguan shkollimin dhe akomodimin e këtyre njerëzve, ndërkohë që janë kostot mbi 60.000 euro në vit. Si po thua që politikanët shqiptar kanë vjedhur, mund të kenë vjedhur? Kjo është e pamundur fare. Apo abuzuar me fondet publike, taksat shqiptare. Dhe jo vetëm që i kanë fëmijët në Bashkimin Evropian, po kanë edhe nga një shtëpi në Bashkimin Evropian, në vendet e Bashkimit Evropian. Jo vetëm, domethënë se më kanë ngelur në fyt një diçka së fundi në një studi televizive kur mora vesh që akoma deputetët që kanë djegur mandatet vazhdojnë të marrin rrogën nga Parlamenti Shqiptar me gjithë benefitet dhe Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim tërheqin nga buxheti i shtetit dhe nga Parlamenti 500 milion lek, më thënë është një shokim i madh dhe palët pretendojnë, mos e prikni këtu muhabet, çfarë ne kemi dhënë kontribut që më thoni një kompani të vetme shtetërore ose private në Shqipëri që ti ikën nga puna dhe vazhdon të marrësh rrogën. Ku është ajo se do shkoj dhe unë? Ky është absurd. Të bëjmë pjesë. Nuk ka ashtu në sektorin privat. Po në sektorin publik. Ka vetëm një vend ku mund të vjedhësh ashtu, është në politikë dhe në sektorin publik. Në parlamentin në qeveri. Me që pyete për privat. Përvoja ime. Jo, po domethënë kjo është përqasja politikanëve shqiptarë dhe pastaj na bën përshtypje se pse ne marrim statusin e vendit kandidat dhe pse nuk ka shqetësim. Por s'ka pra shqetësim se ata vetë janë në Bashkimin Evropian. Megjithatë një dritë në fund të tunelit e kemi, sepse Jo, sepse ishte, deri në tetor do të ushtyn për deri në tetor dhe jo më larg se tetori. Kështu që një fije shpresë ta lëm një shkëndijë ndezur. Na lëni të ëndërrojmë pak tani. Po jo, do të më shumë qef do të lija, po kjo është një bisedë që është përsëritur eksakt në të njëjtën formë vitin e kaluar. Në prill gëzuan, në qershor na thanë ushtojmë për tetorin, në tetor na thanë ushtojmë për në maj. Kështu që domethënë ëndra nga këto të shkurtër dhe një natë vere. Në fund, si e mendon 30 qershorin? Si do të shkojë? Shiko, le të themi që është shumë e rrezikshme precedenti i anullimit të zgjedhjeve në formën që është duke u bërë dhe kuptojnë ta shqyrtare që lufta nuk është fare për Shqipërinë, është një luftë politike midis palëve, nuk ka asnjë ngërç institucional përpos fakteve, domethënë që jetojnë në një situatë të çuditshme ku gjykatat e këtij vendi nuk janë funksionale dhe në momentin që e kuptova të gjithë situatën, atëherë edhe për çdo shqiptar është e qartë që kjo është një situatë e bërë enkas me qëllim, domethënë që kanë ardhur pikët deri këtu, gjatë në
në këtë pikë që politika të operojë sipas planeve të saj të mbrapshta. A mund të ketë një akord mes palëve, edhe në këtë amulli? Ju e keni lexuar që ka tani më rekomandime dhe interpretime ligjore që e mundsojnë krijimin edhe të gjykatës së lartë dhe të gjykatës kushtetuese në një kohë shumë të shkurtër. Tani gjithçka varet vetëm nga vullneti dhe interpretimi politik i palëve dhe derisa do jenë të gatshme palët që të shkelin me të dyja këmbët mbi ne, mbi kushtetutën, që të bëjë se njëra palë do fitoj. Unë besoj që do fitoj pala institucionale. Dhe më pëlqen apo nuk më pëlqen cila prej palëve është sot në pushtet, e duhet të triumfojë ajo që është më e mirë për Shqipërinë. Shikoni pak, unë bëj gjithmonë një analogji që njerëzve nuk u pëlqen, sepse thonë që ishin kohë të tjera. Në 96 në Shqipëri janë bërë një palë zgjedhje amulli që nuk kishin as kokë as fund dhe ishte një absurditet i vërtet. Zgjedhjet u bën dhe Partia Demokratike fitoi me 104% të votave, më duket. Domethënë dilin më shumë vota se sa votues. Votimet u bën dhe më pas u anulluan si të pavlefshme. Unë pres dhe gjithmonë mos harroni edhe në 97, madje jo në 96, ndërkombëtarët i kanë dhënë dorën zotit Berisha dhe i kanë thënë urime përfitore në ditën që ndodhte ngjarja. Më mbas reflektohet dhe pastaj anullohen gjërat që nuk janë kushtetuese normale. Kështu që unë besoj që në Shqipëri për hir të institucionalizmit, nëse do të ruhet kjo linjë, mendoj që mund të fillojmë të shkojmë në zgjedhje në orën 8 të mëngjesit, do anullohen aty nga ora 8 ose nga ora 12 ose mbrapa, maksimumi. Shikojmë, jam vënë shumë baste për datën 30 qershor se do të ndodhë vërtet, por që përpiqemi, po gjithmonë na del një skenar i ri, por që gjithsesi kjo është situata, do të bëjmë durim deri në datë 30. Edhe gjithmonë të mendojmë që më e madhe është Shqipëria se sa 30 qershor. Këtë do ta kenë parasysh të tjerët mbi ne. Dita Jonë, zotrinj, falenderojmë. Në mëngjesin e do kemi një tjetër të ftuar mbas pak, e do presim programin shumë shkurt tani dhe zëvendës ministri i drejtësisë Toni Gogu do jetë me ne në pak çaste. Jemi sërish së bashku tani në minutat e fundit e emisionit ton, kemi tjetër të ftuar i cili na nderoni pjesëmarrjen e tij në studio dhe ndan do të përpiqemi të kuptojmë sepse do të ndaj opinionin e tij me ne për këtë situatë në cilën ne po jetojmë politikisht, natyrisht. Dhe është një tjetër zë që vjen këtu në Dita Jonë, është Toni Gogu, zëvendës ministri i drejtësisë, i cili vjen her pas here në emisionin ton dhe falenderojmë që është i pranishëm dhe është edhe këtë mëngjes. Toni, mirëmëngjes, mirë se ka ardhur. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Ne sapo kishim me Dita Jonë këtu që po diskutonin për situatën politike, jo të këndshme, sidomos për qytetarët, po jo një pjesë e qeverisë dhe gjithashtu pjesë e kësaj fushate për 30 qershorin, e cila vjen në kushte jo normale, të vetëm, po e quajmë në shumë nga bashkitë e vendit pa një konkurrues dhe për qytetarët pas skenave si ato që pam dje në Shkodër, krijohet një perceptim jo i drejtë, po e quajnë në të drejtën e qytetarëve që të kenë një ditë të qetë dhe normale ku të shkojnë atje pa parë mbas shpadullave tyre se kush po i përgjon pse shkuam, pse votuam, pse s'votuan. Pra kjo situatë është e pashmangshme. Çfarë komenti ke për këtë gjë që është krijuar këtë 30 qershor? Komenti im është që ai koment që kam bërë edhe që përpara se situatat degeneronte deri këtu, që nëse ne nuk zbatojmë ligjin, nëse ne, pra sfidën si shoqëri dhe sfidën dhe klasa politike e ka me ligjin. E ka me të respektuarit dhe zbatuarit e ligjit dhe mos të bërit cinik të ndaj tij. Apo hileqar, apo ta anashkalosh e kështu me radhë. Dhe nëse nuk do ta bënim këtë gjë, kam thënë atëherë, është që do fillonte një ortek paligjshmërie i cili do marri përpara të gjithë ata të cilët qoftë e kanë shkaktuar apo qoftë që do përpiqen që t'i dalin përpara. Për shkak se jemi ndarë një herë mirë, pra me ëndrrën tonë europiane, me ëndrrën tonë për të themeluar drejtësinë në këtë vend, jemi ndarë një herë mirë nga pandëshkueshmëria dhe pacënueshmëria e paligjshmërisë. Domethënë, unë sapo dëgjova ju e thatë një qytetare e cila e mirë informuar, e cila tashmë kishte reflektuar dhe kishte marrë vendimet e veta. Kjo është sprova për gjithë shoqërinë tonë, sepse nga krau tjetër janë ca politikanë, një sprova tjetër, që siç tha dhe profesor Tupja do përdor termat e tij që më pëlqyen, duan të mbizotërojnë skajshëm këtë vend duke përdorur njerëzit si mjete dhe jo si qëllimin i cili duhet jetë. Pra jeta e njerëzve është qëllimi i politikanëve për ta përmirësuar atë. Pra po çmontohet një le të themi
gjëja kryesore e demokracisë, që është vota, e drejta e votës, e drejta për të votuar. Dhe e gjitha kjo po bëhet me të gjitha hilet, qofshin ligjore, qofshin duke dashur t'i ndalosh qytetarëve votën. Po ndërkohë ata po thonë që pikërisht vota e lirë dhe ndershme është gjithë motivi. Dhe këtë duhet garantojnë tonë ata, sepse edhe këtu hyn audiopërgjime. E kuptoj shumë mirë dhe audiopërgjimet dhe të gjitha të pjesën e orkestrimit, i cili me qëra fjala për këto skenare dhe Netflixit dhe këto është shumë i mirë, po për të hedhur hi syve shqiptarëve nuk funksionon, sepse po të them këtë. Pse mendon ashtu tonë? Se ka përtej të qenë indicje të vërteta në atë telefonat. Eksakt, nuk janë duke thënë, po më lërë që ta sqaroj. Domethënë, nëse jemi duke folur për mosbindje civile, për shkak të një besimi dhe të një kauze kaq të madhe, duhet të marrim dhe si qytetar duhet të analizojmë kush po e thot këtë. Pra nëse ne themi që Martin Luther Kingu ynë është kryetari i opozitës dhe ajo udhëheqësja e lëvizjes të drejtave së votës grave në Amerikë, Ellis, si e kishte, është kryetarja e partisë i motër, atëherë u them që kemi një problem të madh se s'kemi bërë mirë detyrat e shtëpisë. Ta janë njerëz që nuk besojnë tek vota, sepse shif partitë e tyre si zgjidhen dhe si respektojnë votën. Pra në partinë e tyre. Për mos të thënë pasaj atë shinën e rezultateve që kanë si politikan në të gjitha mënyrat kur janë zgjedhur e kështu me radhë. Pra, e para njerë, aty kemi një krizë të madhe integriteti nga personat të cilën. Pra, në momentin që ti zgjedh të bësh mosbindje civile, ti duhet pranosh forcën e ligjit. Pra, nëse do zgjidhja përsëri të thoshja Martin Luther Kingu, Gandhi, Mandela, ti thua, okay, unë do shkoj edhe në burg. Po ti po thërritesh për të pyetur nga organet e drejtësisë për një çështje tjetër, për një shkelje të ligjit, ti s'po shkon, ti u bën kashillik. Kështu që ajo gjëja nuk qëndron. Pra, mosbindja nuk janë Gandhi dhe Mandela. Absolutisht jo. Mosbindja civile do të thotë që unë pranoj të gjitha, pra unë do dal në protest për votën time dhe do pranoj të gjithë ndëshkimin e ligjit. Unë besoj që ky ligj është i padrejt, por shoqëria është e drejtë. Shoqëria do më besoj. Ndërkohë që ti po merr dhe e ke eskaluar, e ke rritur, përshkallëzuar aftësitë e tua piromaneske, duke djegur nga qatë të del për para deri tek të ardhmen e shqiptarve, dhe këte i thua që shiko se unë dua votën e shqiptarve, vim tek pjesa e përgjimeve. Si në qeveria të lirë ta bëjmë këtë gjë në muaj e muaj? Se merren në rajone, merren vetëm, po themi, fundorët, ata që hedhin... Detyra e qeverisë është të qeverisë shqiptare. Detyra e qeverisë është të sjellë alternativat dhe të sjellë. Dhe nga ana tjetër, detyra e rendit, eksakt. Në atë pjesën e rendit qetësisë, patjetër që qeveria do më thënë, ajo pjesë, ajo struktur e shtetit, që janë organet ligjzbatuese, do bëjnë detyrën e tyre dhe këtu vim tek pjesa e përgjimeve. Pra, thjesht me qëse ju jeni gazetare, jam i sigur që jeni të mirë informuar për gjën, rikthejuni deklaratave të drejtuesve të prokurorisë. Sepse në ato deklarata ju gjeni shumë gjëra për të analizuar. Aty neve jemi, pra nga përgjime, duket sikur kemi të bëjmë me një, pra pandehet për një vepër penale të shitblerjes votave. E cila, sipas kodit penal, ka një dënim deri në 5 vjet. Ndërkohë, përgjimet fillojnë për vepra penale nga 7 vjet e sipër. Dhe ne dim shumë që ato përgjime kanë ardhur, e tha dhe drejtuesja e prokurorisë, për shkak se po përgjoheshin një grup kriminal, narkotrafikant për një vepër caktuar. Që do të thotë, prokuroria në momentin që përgjon e bën këtë gjë me leje të gjykatës, ka kufizuar ca të drejta themelore në mënyrë që të shkojë dhe të sigurojë një provë, që do të thotë duhet merrej në atë sekond me atë gjë, sepse por përgjimi nuk mund ta bësh për kundravajtje penale, të cilat shkojnë deri në 5 vjet. Pra ti po thua që i kanë përgjuar veprat penale për të cilat mund të përgjosh, janë kur ti falsifikon dokumentat e kodit, dokumentat e zgjedhjeve, janë kur ti pengon edhe kjo, kur ti pengon votuesit të shkosh të votojnë. Po flas në opinionin publik, kjo është çështje teknike, se dikush varet se si. Ne shikojmë atë. Ja një sekond, pse dua të qëndroj pak këtu dhe të kërkoj shumë ndjesë se të ndërprerova. Është e vërtetë që është çështje teknike, por po thoshja që jemi me sfidën e zbatimit ligjit, që do të thotë, nuk mundet të marrësh tani disa elemente teknik të një hetimi, i cili duhet ta kryejë organi ligjzbatues, ta nxjerrësh tërësisht nga konteksti dhe
të marrësh dhe të përpiqesh të djegësh gjithë vendin për shkak të kësaj gjë. Ti do lësh dhe do lësh ato organ i cili është krijuar për të zbatuar ligjin. Nga ana tjetër, do të kisha dashur të shikoj një reflektim pak më të përulur nga ana e Partisë Socialiste. Këta janë kriminalë që kanë bërë vrasje, kanë dalë dhe pastaj kanë siguruar vota për të siguruar pushtetin e kësaj qeverie që është tani. Dhe do apo s'do ka këtu një krim moral që e bren, po quaj rrënjën e kësaj qeverisje që pretendon të jetë kaq evropianiste. Dhe nëse mund të jap shembull në Austrisë, doli videopërgjimi zoti kur nuk është më kancelar dhe shkojnë punën vetë të shtator takojnë prapë nëse jeni kaq sigurt që e merrni votat, pse jo? Po duan të them, ç'lidhje keni ju me vlerat tuaja personale me Avdylajt, me gjithë këta hyneret e tyre dihen se çfarë janë. Do të them që kjo gjithashtu e cenon imazhin e Partisë Socialiste dhe sigurisht që e dekurajon opinionin publik. Se ti shikosh që zgjedhjet bëhen ashtu, me njerëz si thirrën telefon të hënën fluturon nga puna nëse ti voton. Po drejtë haj kjo nuk është çfarë ne kemi dashur. Bled, bëre shumë pyetje me shumë të drejtë dhe solle një vrull indinjate që për shkak të një qytetari të mirë informuar dhe për shkak të një qytetari me një busull morale siç jeni juve, të ju të dy, patjetër që ke gjithë të drejtën që të shkarkosh atë vrull. Çështja është e tillë që Partia Socialiste nuk ka asnjë lidhje. Dhe nga Partia Socialiste ju do të dëgjoni atë që keni dëgjuar gjithmonë kur vendi ynë ka ngelur në udhkryqje historie, kur Partisë Socialiste i është dashur të marrë përsipër disa përgjegjësi të mëdha. Dhe në këtë rast ne do duhet të prioritizojmë. Pra, gjërat e rëndësishme që do të thotë, kemi përpara, nuk mundet t'i mohojmë të drejtë kushtetuese njerëzve të cilët duan të votojnë. Pra njerëzit duhet të votojnë. Demokracia është ndërtuar mbi votën. Ndërkohë që jemi plotësisht të gatshëm. Partia Socialiste dhe kjo qeveri ka treguar tashmë me një regjistër të mirë themeluar se kur ka ardhur puna, do thoshja siç thot populli, më i bukuri, më i zgjuari, në momentin që ligji ka shkuar të ndeshet me të, Partia Socialiste ka tërhequr çdo lloj mburoje për të thënë po. Dhe ky realitet është vetëm realitet i këtyre 2-3 viteve, sepse më përpara të afërm të politikanëve që thërriteshin për dëshmitar në gjykatë i bënin kashillik ligjit. Kështu që duroni dhe do prisni reagimin e Partisë Socialiste, natyrisht siç e ka, por nga krau tjetër duhet të them dhe një gjë që është shumë e rëndësishme. Prandaj thash që sprova është midis këtyre mbizotërruesve të tejskajshëm dhe qytetarëve të mirë informuar, me busull të mirë koordinuar morale, të cilët duhet të ushtrojnë të drejtat e tyre kushtetuese, që në rastin konkret juve po e bëni shumë mirë. Integriteti, nëse ne sot kemi këtë situatë për shkak se duhet të marrim një vendim të duhur si shoqëri për të votuar, për të zgjedhur, për të përdorur të vetmin instrument që ka demokracia, votën dhe votën, për të bërë një zgjedhje me integritet dhe të themi që dakord, kjo është nuk më përfaqëson mua, sapo e dëgjova një qytetare. Unë zgjedh që mos t'i jap votën kësaj force. Ama do duhet të përdor rregullat e lojës. Unë nuk mundet të marr dhe të ndryshoj rregullat e lojës në mes të lojës. Po nëse je një mësues në Tibër, ta kërkon Partia Socialiste votën ose të merr vendin e punës, siç thonë ata. Pastaj çfarë mbetet nga po themi ushtrimin të drejtës qytetare për në dinjiteti i votës? Kam përshtypjen që e diskutuam pak më përpara. Pra nëse ne duam mosbindje civile pa kosto personale, pra nëse ne duam integritet në këtë vend, nëse ne duam ndershmëri në këtë vend, pa kosto personale, më vjen keq. Kjo gjëja është e treguar në... Zoti Goku, ne nuk duam natyrisht këto gjëra, por nuk duam as të kemi kërcënime për blerjen e votës, as nuk duam që të kërcënohet dikush dhe thuaj hapur që ti po voton për Partinë Socialiste, apo nuk duam që të dëgjojmë në përgjime siç dëgjuam pak më parë, që siç ishte zoti Gjiknuri, që unë do dërgoj atje ata djem problematik, ata do rinë aty kur t'jetë nevoja, edhe mund të ndërhyjnë. Po sikur ta djem të ndërhyjnë, çfarë ndodh pastaj? Pra janë disa përgjegjësi që do t'i mbajnë të dyja palët. Prandaj shteti ka organe ligjzbatuese. Prandaj, kur përgjohet, ata oficerët e policisë gjyqësore, në sekond heqin atë gjën që përgjojnë, duke ditur fare mirë, sepse janë ustallar të ligjit, dhe marrin dhe kryen veprimet e tyre përkatëse. Në atë sekond. Po si kanë bërë deri tani?
Kjo është detyrë, kjo është punë e prokurorisë dhe ndajne po reformojmë një sistem të tërë. Dhe ndajne po vim dhe betejën e kemi me një sistem drejtësie. Do më për të ndërtuar një sistem drejtësie të pavarur, sepse ne po shikojmë prokuror që shesin përgjime, le që i thonë njërë i shesin sikur janë prova, po shesin përgjime pikërisht për të mbijetuar në këtë shoqëri të madhe. Ndaj një prokurori, zotë Hajdar Madhe, që është akuzuar të paktën politikisht në këtë për nxjerrjen e këtyre përgjimeve. Po doja inversim nga juve. Që mendoni se qytetarët kanë bërë deri tani? Qytetarë si ne, pa angazhuar në partitë politike, po që shkojnë punë çdo ditë, paguajnë taksat, rrisin fëmijët, që e duan një drejtësi, a do mendoni që Partia Socialiste, me që është në mazhorancë dhe është institucione në këtë moment po çon këtë reformën e drejtësisë, është e kënaqur me mbështetjen qytetare që ka marrë, ka bërë qytetari rolin e vet? Çfarë më shumë duhet bëjmë ne që ta shohim të vend më mirë se ç'kemi bërë? Ajo çfarë ka bërë Partia Socialiste ka mbajtur si një forcë e përgjegjshme, ka përgatitur alternativën e vetë qeverise lokale dhe ka thënë urdhro, bujrum, këto janë gjërat që unë dua të bëj. Pra dua, këto kam bërë këto 4 vjet, po viti jap llogari se çak nuk kam bërë dhe po të sjell edhe platformë tjetër. Qytetari ka një zgjedhje. Qytetari o do bëhet cinik dhe o do bëhet indiferent, që është farë fantastike për të mbjellë të ligun. Dhe një ditë të bukur kur të shkoj të shikohet në pasqyrë, do shikoj gjën më të ligë që ka parë ndonjëherë. Ose në mënyrë tërësisht brenda të gjitha rregullave të lojës demokratike, të marri dhe të bëj zgjedhjen e dur, por të ushtroj atë të vetmin instrument që ka demokracia, që është vota. Që do të thotë ose t'ja ndezi në turinj forcës politike që ka përballa apo forcave politike, por kjo është zgjedhja e një qytetari të ndërgjegjësuar, një qytetari i cili ka reflektuar dhe ka marrë vendimet e veta për të thënë, e di si është puna, unë kam vendosur të jetoj në këtë vend dhe në këtë vend unë nuk do rri të tregoj barsaleta, të afara, edhe të bëj gallat dhe të shaj të gjithë ata të cilët bëjnë nga një punë. Unë në këtë vend do bëj detyrën time. Kjo është, mendoj unë. Megjithatë, duket që situata, le të themi, për përgatitjen e zgjedhjeve po vazhdon, sepse na vjen dhe një informacion i fundit, është Indrit Maraku, gazetar ynë, i cili thotë se kanë mbritur në Shqipëri 3.606.815 fletët e votimit për 30 qershorin dhe kanë kaluar në mesnat pikën doganore në Shkodër, janë transportuar të shoqëruara me policinë në ambientet e KQZ-s në Lundër. Pra, me sa duket, dikush thotë që pra, nëse në Shkodër kemi situatën që digjen në KZZ, ndërkohë vijnë fletët e votimit, shikojmë se si do të jetë 30 qershori natyrisht. E pam nga këndvështrimi i zotit Gogu dhe të shikojmë se si do të shkojë. Faleminderit që unë ju falenderoj, besoj që do të jetë një 30 qershor që shqiptarët e ata që e duan vendin dhe jam i sigurt që janë shumë të tillë, pra shumica, do të bëjnë zgjedhjen e duhur dhe do marrin fatet e tyre në duar duke zgjedhur këtë sistem që ne kemi zgjedhur, që është demokracia. Megjithatë ti ndihet e qetë zoti Gogu, kjo është e rëndësishme. E kemi vetë në dorë. Dakor. Toni Gogu është zëvendës ministër i drejtësisë, zonë zotrin Dao Pako dhe disa opinione me ne mbi situatën politike që është krijuar në vend ndërsa vijnë zgjedhjet 30 qershor. Ne kemi kaluar të gjithë limitet e kohës. Si gjithmonë. Dita Jonë, ndaj duhet ta lëshojmë studion dhe t'i lëm edhe linjën kolegëve tanë, Alba Lishani do të jetë. Po, do të jetë ditari më pas, do të jetë një edicion i plot lajmesh për të qëndruar gjithmonë të informuar dhe takimin ngelet sërish nesër në orën 7 këtu me Dita Jonë. Kemi nesër. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.